kontributi gjithsej i individit, bet me indeksimin e këture koeficientet. Kështu një ish ofert transporti nëse del tani në pension, paga e ti para vitit 1994 e logaritur me koeficientin e ri do tjetë 30.668 lek. Nëse ai do të dilte në pension para një korrikut, paga mbi të cilën do të logarite i pensionit ti do të ishte 34.913 lek, 4.755 lek më pak. Vetëm për efekt koeficientet merë, pra atë pension me koeficientet e vjetër që ka efekt me vetën e vetë ky, ose afërsisht 13% më shumë do merte. Kjo është efekti, po këshu logaritet edhe për personat e tjere. Ndërko, koeficientet mbi të cilët logaritet paga për efekt pensioni ka ndryshuar edhe për periudhën pas vitit 1994. Për dy vitet e fundit, 2023 dhe 2024, nuk aplikohet formula indeksimit, por pagat referohen ai sa janë. Juve zotëri që keni dalë në pension para datës 30 qershor 2024, do t'u lindë drejta që krahas pensionit që merrni, që ju janë llogaritur me koeficientet e vitit, do të merrni rritjet ose indeksimet që do të bëhet me vendim qeverie që është parashikuar nga data 1 tetor, nëse do të bëhet atëherë. Po, a reflektojnë këto ndryshime të të moshuarit që marrin tashmë një pension prej kohësh? Rivlerësimi i pagave mbi bazën e të cilave janë derdhur kontributet, ju jep mundësi të gjithë atyre që dalin rishtazi në pension të përfitojnë më tepër. Kjo pasi krahas portofolit kontributiv, peshka edhe paga mbi bazën e së cilës janë derdhur kontributet. Sa më e lartë jetë baza e vlerësueshme për efekt llogaritjes së pensionit, aq më i lartë do të jetë edhe përfitimi mujor. Demokratët akuzojnë kryeministrin Rama se nga viti 2016 ka krijuar një kuadër të posaçëm ligjor për të përfituar nga trashëgimia 22.4 hektar tokë në vunot të Himarës, që nëse investohet ka për vlerën e mbi 100 milion eurove. Kreu i qeverisë u përgjigj online duke njoftuar padi, teksa nënvizoi se të gjithë trashëgimtarët e stërgjyshit të tij nuk e kanë marrë ende certifikatat e pronave në vunot. Cimi i tokave. Partia Demokratike ju rikthye çështjes së tokave të familjes Edi Ramës në vunot të Himarës, duke treguar të gjitha procedurat e ndjekura nga ta afërmit e kryeministrit. Ivi Kasu, sekretar për çështjet ligjore në PD, pohoi se Edi Rama dhe trashëgimtar të tjerë të fisit Koleka kanë aplikuar të regjistrojnë në Agjencinë e Trajtimit të Pronave një tokë prej 22.4 hektarësh me vlerë të painvestuar në 30 milion euro, por kërkesa është refuzuar për mungesë dokumentacioni. Trashëgimtarët e familjes Koleka i drejtojnë gjykatës apelit Vlorë, gjykatë kjo e cila me vendimin numër 49 datë 19/3/2019 ka vendosur që të ndryshojë vendimin numër 504 datë 30/3/2017 të Agjencisë Trajtimit të Pronës, pra duke i njohur kërkuesve pronën prej 22.4 hektar dhe duke bërë pozicionimin e kësaj prone. Afërmend që vendimi i gjykatës nuk mund të ishte i ndryshëm nga ajo që ka pretendonin trashëgimtarët e fisit Koleka, pavarësisht se gjithë dokumentacioni dhe dosje e tyre ligjore bazohen mbi një vërtetim fakti, pra jo mbi dokumenta shpronësimi, se dhe nga dokumentet tjera indiciare, dokumentet tjera ndimse të marra në bashkëveprim me institucionet tjera shtetërore të cilat ose ishin drejtë për së drejtë në varësinë e kryeministrit, ose kishin të bënin me pushtetin lokal i cili edhe në këtë rast dominohej nga Partia Socialiste. Sipas Kasos, pretendimi i të afërmve të kryeministrit Rama për përfitimin e pronës u mbështet nga një kuadër ligjor i krijuar posaçërisht. Është e qartë që nga viti 2016 deri në vitin 2020, ashtu siç edhe ne i kemi renditur, është kryeministri Rama, qeveria e drejtuar prej tij, e cili ndërton një kuadër ligjor nëpërmjet dy ligjeve dhe 7 vendimeve të Këshillit të Ministrave, dhe ndërton një infrastrukturë të tërë ligjore nëpërmjet fuqisë rregullatore që qeveria e drejtuar prej zotit Rama ka, e cila i vjen shumë për shtat interesave të familjes Koleka për përfitimin e kësaj prone. Ka së pranoj se nuk ka informacion mbi statusin e regjistrimit përfundimtar të pronës në fjalë pranë kadastrës, por në ndihmë erdhi vetë Edi Rama, që përmes një postimi online deklaroi se nuk ka marrë ende tapit. Sot e gjithë ditën dyzina trashëgimtarëve të pronarëve të stërgjyshit tonë në vunot të Himarës, njësoj si plot trashëgimtarë të tjerë të kësaj zone, nuk i ka marrë ende certifikatat e pronësisë, sepse unë ndryshe nga kundërshtarët e mi pa dinë e pa iman, nuk jam i asaj kategorie përfaqësuesish të popullit, që tjetër thon për njerëzit,
e tjetër bëjnë për vete. Kryeministri flet për një përpjekje për ta goditur nxitur jo vetëm në Tiranë, por edhe në Athinë, ndaj të cilës thotë se do të përgjigjet me padi. Të gjitha faktet që ekspozojnë këtë përpjekje, si një lëtyr të nxjerrë nga kanalet e urave të zeza mediatike në Tiranë e në Athinë, e tashmë të propagandiduar nga skleverit e balkonit në ngrata, do të jenë pjesë e padisë së radhës në gjyq për këtë të paudhshë në fakt. Po i paguajnë me një vet diskreditim, me vet turpërim shëmbullor, në sytë shqiptarve pa udhësitë e panumërta, që i kanë bërë këtij vendi dhe këtij populli, kur kishin edhe gurin edhe arën, në duart e tyre të mbrapshta të pista. Demokratët nuk e fshehin paralelen me çështjen e kompleksit Partizani, për të cilën mbahen arrest shtëpie Sali Berisha dhe dhëndri i tij Emar Bërmalltezi. Ndaj, pohojnë se SPAK do të duhet të ruante të njëjtin standard dhe të vijë në revizje për atë që quajnë afera e tokave të vunojit. E premtja shënon edhe ditën e fundit të fushatës për zgjedhjet e së dielës në Himar. Në krah të kandidatit socialist Vangel Tavo, kryeministri Rama i krahasoi himariotët me baskët në Spanjë. Rama tha se partia që drejton nuk vjedh vota, por lufton me të gjitha strukturat partiake për të arritur fitoren. Në kadastër ka filluar digitalizimi për Himar. Pra besoj që mbas tetorit do fillojmë pak nga pak edhe procesin tjetër edhe gjithçka do shkojë në vëndë në durë. Pas Gramoz Ruqit, kjo është i dyti që ka numeratorin më të gjatë telefonit. Edhe është absolutisht si Gramozi që po i qohë mesaj direkt të merë në telefon. Edhe po diskutonim gjithë historinë, qa janë në mariotët, në fakt. Edhe si kanë pasur mardhënjet qohët me Tiranën, qohët me Athinën, qohët me të tjerë. Dhe në fund fare, konkluzioni është po aji, janë i mariot, janë si korsikanët, janë si basket, janë komplet gjë tjetër, gjëja që nuk kam për në e kuptuar dhe s'kam për në e pranuar kur dele aji atje, e thot do bëjmë tërmet, kur dele kjo tjetëri këtu, e thot do bëjt breshër, kur dalë unë dhe them shifra, këta kujtoj, se ne kemi ndarë legët edhe i kemi blerë vota, që është i qëpënduri. Ne ndërko kemi sistemin që ne edhim paraprakisht rezultatin për shkak të kontakteve dhe për shkak të sondajëve. Ne kemi përë sondajëve të tu dhe një marë. Nga ana tjetër, Petro Gjikuria i koalicionit opozitar Bashk Fitojmë tregon planet e tij për Himarën, teksa thotë se do të zbatoj programin Alfred Bellerit, ai thekson se me kthimin nga Amerika e ka gjetur vendlindjen plot probleme të cilat angazhohet që t'i zgjidh. Me Dhërmiun jam i lidhur dhe vi çdo vit dhe nuk jam shkëputur asnjëherë nga problemet e Dhërmiut. Himara sot është një perlë turistike e cila tani është në kolaps. Infrastruktura, për shembull ujërat e zeza po ti shikoni edhe nga ana tjetër derdhe në det, edhe ka një mal probleme mund të them me abuzimet me tokat, edhe me të gjitha problemet që ka shkaktuar pushteti vendor. Tani jemi në një betejë që ka filluar një vit e gjysmë për Himarën, edhe arestimi i padrejt që i është bërë kryetarit të zgjedhur të Himarës Fred Belleri dhe këtë betejë ka ardhur koha që t'i shkojmë në fund edhe t'a fitojmë. Padrejtësia dhe mos zbatimi i ligjit kushtetues dhe pushtimi i bashkisë për 15 muaj sigurisht kim penalizon sepse sot përball kam një administrat, gjithë administrata shtetërore ka zbritur në Himar, gjithë administrata e bashkisë ka zbritur këtu në Himar, po unë alianca ime me qytetarët dhe himariotët që kam bidhje se do të bëjmë më të mirën për Himarën. Unë të them të drejten për balë kam Vangel Tavon, por djetë që pas ti është Rama me gjithë pushtetin, me administratën publike, me funksionar politik që vinë për ditë dhe përpiqen të blejnë ose të ndryshojnë votën e himariotëve dhe që me të thënë të drejten nuk do të arrinë dot sepse asë një gjë nuk i trëmbë himariotët dhe kanë provuar që himariotët nuk trëmbim. Këto kërcenime dhe këto gjiro që bëjnë lartë e poshtë i bëni himariotët më të fortë. Unë për Himarën tashmi evropiane do zbatoj programin e 14 majit 2023 i cili u votua nga Himariotët, një programi përpunuar mirë nga Zoti Fred Belleri, të cilët edhe ne si Shoqat Himariotë në Amerikë kemi kontribuar, dhe është një program që u votua, një program fitues, që do jetë program në shërbim të qytetarve dhe të shumicës e Himariotëve.
Tani, nga dita e parë në zyrën e kryetarit të bashkisë, vendimet që do të dalin nga ajo zyrë do jenë në favor dhe në mbrojtje të qytetarëve të Himarës dhe të grupeve të interesit. Dallim të madh në këto 13 vite me vendimet që merreshin nga qeveria, nga lartë, edhe këtu në bashki vetëm që firmosishin nga kryetari. Do të ketë një ekuilibër të investimeve duke patur fokus ruajtjen e natyrës dhe interesin e qytetarëve të Himarës. Më herët në mëngjes, kryeministri Edi Rama njoftoi rikthimin edhe këtë verë në dhërmi për nisjen e pushimeve të verës, prej aty deklaroi se aeroporti i Rinasit ka lënë pas edhe Beogradin për numrin e vizitorëve dhe të fluturimeve. Fluksi turistëve është në nivel rekord dhe nuk ka braktisje as nga shqiptarët e Kosovës sipas kryeministrit, i cili tha se gjithsesi po mbajnë shënim edhe kritikat edhe gabimet. Qeveria ka marrë zyrtarisht pushimet e verës, por kryeministri dhe ministrat e tij të vjetër dhe të rinj duhet të pushojnë brenda vendit. Si gjithmonë, shembullin e jep vetë Edi Rama. Ai u shfaq entuziast nga vila qeveritare në Dhërmi për të promovuar Shqipërinë turistike. Tu në Dhërmiun magjik. Për të kundërshtuar të gjithë zërat kritik se për shkak të rritjes së çmimeve, sidomos në jug të vendit, pushuesit po braktisin bregdetin shqiptar, shefi i qeverisë jep shifrat e personave që kanë kaluar nga aeroporti i Rinasit. Nga aeroporti kanë hyrë thuajse 1.200.000 pasagjerë. E dini sa më shumë sa vjet? Mbi 350.000 më shumë. Madje këtë korrik është thyer edhe një rekord tjetër, ai hyrjeve në një ditë të vetme. 44.000. Aeroporti ka arritur të operojë deri në 252 fluturime në ciklin 24 orëve. Në bazë të këtyre të dhënave, sipas Ramës, aeroporti ndërkombëtar Nën Tereza është në krye të klasifikimit rajonal. Tirana e ka spostuar në vendin e dytë aeroportin e Beogradit, i cili historikisht ka qenë i pari dhe absolut në këtë rajon. Edhe pse qytetarët e Kosovës në krahasim me 2023-shin këtë vit kanë patur më shumë mundësi zgjedhje për shkak të liberalizimit të vizave, Edi Rama nuk e pranon se shqiptarët me anë kufirit kanë zgjedhur një tjetër shtet për të pushuar. Edhe shifrat e hyrjeve morin, që i tregon regjistri elektronik i pagesës së autostradës, tregojnë se gjatë këtij viti kanë hyrë 175.000 automjete më shumë se vjet, ndërsa në korrik 3.000 më shumë se në korrikun e shkuar. Pra, edhe ajo teoria keqdashse për hapur këtë sezon me ca teori tjera për shqiptarët e Kosovës që e pas kanë braktisur Shqipërinë është një zero me gjufka. Kritikat apo qëndrime që nuk i shkojnë për shtaj qeverisë ti, Rama nuk arrin t'i shmang si realitet, por nuk haron as t'i ironizoj. Ato gojët me qimet atyre që nuk pushojnë, u zbras Shqipëria edhe nga shqiptarët, tani edhe nga turistët, për disa është për të në shqyrë që i kemi. Tamam si ato hudrat në dyret e shpive që e mbrojnë vendin nga syri keq. Në fund të daljes së tij, kryeministri Edi Rama nuk la pangasmuar edhe të tij kur flet për reflektime dhe gabime, edhe pse nuk ka një datë të përcaktuar, por fundi i gushtit mund të jetë më përvolues politikisht si për socialistët që presin konstituimin e asamblezës dhe zgjedhjen e forumeve drejtuese, edhe për ministrat dhe zyrtarët e lartë të administratës me ritritet e fund muaj që organizon kryeministri. Pushimet mbara. 3 ditë nga hapja e garës ndërkombëtare për ndërtimin e portit të ri tregtar të Durrësit, në fletorin zyrtar është publikuar vendimi mbi procedurën e shpronësimeve. Pasuritë e tyre që preken nga projekti do të kompensohen me tokë shtetërore ose para në dorë. Pronë private me tokë shtetërore ose para në dorë, do të jetë kjo formula me anë të së cilës do të shpronësohen ata që preken nga ndërtimi i portit të ri tregtar të integruar në Porto Romano. 3 ditë nga hapja e garës ndërkombëtare për ndërtimin e portit të ri, në fletoren zyrtare është publikuar edhe vendimi i Agjencisë Shtetërore të Shpronësimeve. Nëpërmjet shkëmbimit të pasurisë, pronë private që shpronësohet me një pasuri tjetër të paluajtshme në pronësi të shtetit me të njëjtën vlerë me pasurinë që shpronësohet, si dhe nëpërmjet kombinimit të formës së shpërblimit në vlerë financiare me shkëmbimin në natyrë të pasurisë, pronë private që shpronësohet me një pasuri të paluajtshme në pronësi të shtetit. Janë gjithsej 309 pronar të pasurive të paluajtshme me sipërfaqe gati 1.5 milion metër katror që preken nga projekti. Vlera e shpronësimeve për llogaritet në mbi 821 milion lek. Kjo shumë do të përdoret në rastet kur nuk do të arrihet marrëveshja për shkëmbim pronë private me tokë shtetërore.
Në rast se ky kusht nuk plotësohet, mungesa e dakordësisë për dhënien e pëlqimit për trajtimin me shpërblimin në natyrën nga ana e subjektit që do të shpronësohet nuk e pengon vijimin e procedurës së shpronësimit, pasi kompensimi i pronarit të pasurisë së paluajtshme pronë private në këtë rast do të bëhet me vlerë financiare. Autoriteti Portuar Durrës qeli të martën procedurën që ka në objekt ndërtimin e portit të ri tregtar të integruar të Durrësit në Porto Romano me një fond limit 39.3 miliard lek apo rreth 390 milion euro. Faza e parë e punimeve për portin llogaritet në 1220 ditë apo rreth 3.5 vite. Në këto ditë nxehta gushti, urgjenca e pediatrisë po përballet me fluks pacientësh, mbi 350 fëmijë në ditë kërkojnë ndihmën e mjekëve për problemet e shkaktuara nga virozat e verës, nga COVID-19, por dhe infeksionet respiratore që zakonisht i ndeshim në dimër. Mjekët thonë se këtë periudhë ka patur edhe raste me meningit, kryesisht tek moshat 1 deri në 6 vjeç. Edhe pse Tirana duket e zbrazët këtë fillim gushti, urgjenca e pediatrisë në QSUT është në kulmin e punës. Virozat klasike të verës, prania e COVID-19 si dhe qarkullimi disa infeksioneve respirator, jo të zakont në këtë periudhë të nxehtë, kanë shtuar ngarkesën dhe shtrimet në spitalin pediatrik. Mbi 350 fëmijë paraqiten çdo ditë në shërbimin e urgjencës, ku sipas mjekëve piku i vizitave shënohet në orët e mbrëmjes. Shumica e fëmijëve që prezantohen në urgjencën e QSUT-s janë kryesisht gastroenteritet, janë smundje që bizotron gjatë sezonit të verës, që shfaqen me temperaturë, diare, të vjella, me histori disa ditore, favorizuar kjo dhe nga frekuentimi i plazheve që kemi vënë gjatë kësaj periudhe, ka qenë edhe një predominancë edhe infeksioneve respiratore, që ndryshe nga herët e tjera, piku i infeksioneve respiratore nuk është karakteristike sezonit verës, kryesisht gjatë dimrit. Kemi pasur shumë raste me bronkiolite, laringite, kemi pasur edhe raste me COVID, por kanë qenë forma kryesisht moderuara. Temperatura e lartë dhe rezistente është karakteristike të gjitha virozave në qarkullim, por edhe e COVID-19-s. Mjekët tregojnë se nuk ka fëmijë në gjendje të rëndë me COVID, ndërsa thonë se këtë verë janë shënuar dhe infektime nga meningiti, të cilat janë izoluar në spital dhe po trajtohen sipas protokollit të sëmundjes. Kryesisht me të vjella, temperaturë rezistente, rigiditet të qafës, fasis intoksikuar, gjendje jo shumë e mirë, një pjesë jo shumë edhe koshien, forma që janë të kombinuar me meningoencefalite. Moshat variojnë, kemi pasur edhe forma, do më thënë mosha më të avancuara 10 vjeç, por kemi shumica janë dherë në moshën 5 vjeç, 5-6 vjeç. Në këtë periudhë fluksi, mjekët e pediatrisë thonë se jo të gjithë fëmijët që paraqiten në spital janë raste urgjente. Ata kërkojnë bashkëpunimin e prindërve, të cilët pikën e parë të kontaktit duhet të kenë mjekun e familjes. Me puse krau të hapura me mjete dore, banorët e fshatit Gjinoqar në bashkinë e Patosi deri më tani e kanë siguruar vet ujin për të pirë dhe për nevojat e tyre familjare, por thatësirat dhe temperaturat e viteve të fundit i kanë vënë në vështirësi duke kërkuar ndihmën e shtetit. Ky është ndër fshatrat e rrallë që ende nuk ka një ujësjellës. Banorët e fshatit Gjinoqar, pjesë e bashkisë së Patosit, deri më tani kanë shfrytzuar natyrën për të siguruar elementin kryesor për jetën, ujin. Me vegla dore ato kanë mundur ta hapin puse krau, siç i quajnë ato, për të përmbushur nevojat e familjeve të tyre. Por thatësirat e viteve të fundit i kanë vënë në vështirësi këta banor, të cilët tashmë i kanë kthyer syt nga shteti, që t'u mundsoj edhe atyre një ujësjellës si gjithë fshatrat e tjerë. Nuk ka ushjesu të ne, jo. Shadi nuk ka ushjesu? Jo. Me puze krau kemi, na 7 metrë e na. Ata na i metrë ka ojta si të cire madhe. Po nga bashkja, ka ushjesu shati? As një dy që ka fare. Fare. Kush ka marë masat vetë në i puz? Krau ti themi, 10 metrë, 12 metrë, për ata kanë vajtë të ashtë, nuk kanë me. Janë drejt fundi. Edhe pa ujë jemi. Qa ujë. Aq vështirë kanë për ujë në këto ditë të nxehta, sa që detyrohen të bëjnë kompromise edhe për të larë. Për të larë, për të shplarë, jo gjithmonë do thërë më mirë. Si do mos tani beharë që djersitemi, duhet të ndërrohet dyherë në ditët njeri ju, por ne s'kemi. Me kursim të matë.
por me sa duket një dritë shpresë është për këta banor. Bashkia Patosit ka nisur investimin për ndërtimin e ushqyesit të parë në këtë fshat, që pritet të përfundoj brenda këtij viti. E deri atëherë, banorve do t'u dërgohet çdo ditë një autobot që t'i furnizojë falas me ujë. Leonard Duka i akuzuar si një nga autorët e vrasjes së Santiago Malcos në vitin 2019 është ekstraduar nga Belgjika këtë të premte. Duka u arrestua në shkurt të 2024-s në Belgjik, por u la i lirë pasi në atë kohë nuk ishte marrëveshje ekstradimi me Shqipërisë dhe Belgjikës. Por në maj të 2024-s u arrestua po me porositë të Shqipërisë pasi u shpall në kërkim. Nga gjykata e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar, Dukës i është caktuar mas arresti me burg për vrasjen e ish efektivit, por edhe si pjesë e grupit të strukturuar kriminal. Santiago Malco, ish punonjës i policisë së Tiranës, mbeti vrarë mbrëmjen e 27 gushtit të vitit 2019 në një atentat në zonën e Porcelanit në rrugën Gjanfize Keko. Për atentatin u dënua me 25 vite burg Blendi Teta, ndërsa të shpallur në kërkim janë edhe vëllai Leonardit, Erlis Duka, Oltian Loga, Fatmir Hyseni, Dritana Gaj, Aleksandër Maxhaku dhe Gjoni Nica. Të burgosurit e liruar në burgjet ruse dhe amerikane kanë arritur në shtetet respektive pas shkëmbimit më të madh që prej luftës së ftohtë. Ata janë pritur me përqafime dhe lot nga liderët e vendeve Joe Biden dhe Vladimir Putin. Kjo ishte për të frymarrja e lirisë, e munguar prej shumë kohësh. Përqafime, lot gëzimi dhe përsëri përqafime të gjata. Ishte kjo pritja që u bë të burgosurve amerikan pasi prekën tokën e Shteteve të Bashkuara, të mundësuar nga shkëmbimi më i madh i pengjeve politik me Rusin, që prej luftës së ftohtë. Gazetarët Evan Gershkovic, Alsu Kurmasheva dhe ishmarinësi Paul Whelan u pritën nga presidenti Joe Biden dhe zëvendësja e tij Kamala Harris në bazën ushtarake të Maryland. Më pas u ribashkuan me familjarët e tyre. Marrëveshja mes Perëndimit dhe Rusisë sundi lirimin e 24 të arrestuarve nga 7 vende të ndryshme, mes tyre pati edhe Minorend. Kreu i shtëpisë së bardhë falenderoj aleatët që kontribuan në rifitimin e lirisë të burgosurve. Nuk ka asgjë për te i kapaciteteve tona nëse punojmë së bashku. E mbajta fjalën, aleancat bëjnë diferencen, ata u ngritën dhe shfrytëzuan rastin për ne. Kjo kishte shumë rëndësi, jemi të kënaqur që janë në shtëpi. Lot gëzimi, por më pak përqafime, pati edhe në Rusi. Presidenti Vladimir Putin doli personalisht në një aeroport të Moskës, për të pritur të burgosurit e tij të shkëmbyer me Perëndimin. Së pari dua t'ju uroj të gjithëve përkthimin atdhe. Tani dua t'ju drejtohem juve që jeni të përfshirë drejt për drejt në shërbimin ushtarak. Dua t'ju falenderoj për besnikërinë ndaj betimit, detyrës dhe atdheu tuaj, që nuk ju ka harruar për asnjë minutë. Dhe tani ju jeni të nominuar për çmime shtetërore në shtëpi. Ju faleminderit shumë. Negociatat për lirimin e të burgosurve zjatën më shumë se 18 muaj dhe besohet se mbaheshin peng nga kërkesa e Moskës për kthimin e vrasësit Vadim Karsikov, i cili po vuante një dënim të përjetshëm në Gjermani. Ndër personat e liruar nga Rusia është edhe disidenti Vladimir Karamurza, që mbante dy shtetësi, përfshirë atë britanike. Hamasi po përgatit atë që quan një ditë zemërimi në rripin e Gazës kundër Izraelit pas vrasjes së liderit politik. Administrata amerikane është e bindur që Irani do të kryejë një aksion hakmarrës në ditët në vijim, ndërsa kompanitë ajrore po shmangin lindjen e mesme. Lideri i tyre është shuar, por zemërata e Hamas është ndezur. Grupimi palestinez që vepron në Gaza bëri thirrje për lutje për i shefin politik Ismail Haniye të vrarë në Iran dhe për një ditë zemërimi kundër Izraelit. Kjo vjen në ditën e lamtëmirës së fundit me funeralin në Katar, ku jetonte dhe vepronte prej kohësh lideri politik i Hamasit. Irani vazhdon kërcënimet dhe përgatitjet për një hakmarrje të mundshme dhe të ashpër ndaj Izraelit, shtet të cilin e akuzon për vrasjen në Teheran.
Në muajt e fundit, Izraeli ka shkaktuar lumenj gjaku dhe shkatërim në rripin e Gazës dhe tani ka shtrir gamën e krimeve në Beirut, Teheran dhe Yemen. Nëse kriminalët dhe terroristët nuk do të ndalen, do të vendosin në rrezik sigurinë në rajon dhe botë, thekson ministri jashtëm iranian Ali Bagheri Kani. E gjithashtu zhvilloi biseda me homolog nga Rusia dhe vendet arabe për vrasjen e Haniyeh, duke konfirmuar qëndrimin se shteti hebre është fajtor. Administrata amerikane është bindur se Irani do të sulmojë Izraelin në ditët në vijim, kështu raportojnë mediat, duke cituar tre burime serioze pranë Pentagonit. Për këtë arsye, presidenti Joe Biden zhvilloi një bisedë me kryeministrin izraelit Benjamin Netanyahu, duke i ofruar angazhim për garantimin e sigurisë, por gjithashtu kërkon përpjekje të mëdha për uljen e tensioneve. Presidenti turk Recep Tayyip Erdogan, që ka shpallur ditë zie në vendin e tij për liderin e Hamas, bisedoi me homologun Biden, duke u pajtuar që vrasja e Haniyeh ka larguar vendosjen e paqes në Gaza. Jam shumë i shqetësuar për situatën. Ne kemi bazën për një armë pushim. Palët duhet të ecin përpara dhe duhet ta bëjnë tani. Vrasja e Haniyeh nuk ka ndihmuar as pak në këtë drejtim. Situata në lindjen e mesme dhe frika për një zërim të luftës ka bërë që hapësira ajrore të mbyllet dhe të ketë pezullim të fluturimeve për në Izrael, Liban, por edhe në Iran. Një masë e tillë e ka ndërmarrë ITA Airways në drejtim të Tel Avivit, pasuar nga Lufthansa dhe Swiss. Khaled Mashal është lideri politik i Hamasit, i cili fillimisht do të mbajë rolin përkohësisht për para se byroja të vendos zyrtarisht për pasuesin e Ismail Haniyeh të vrarë në Iran. Ai mban nofkën martiri gjallë, pasi shpëtoi një atentati nga Mosadi Izraelit, ndërsa vlerësohet se nuk ka raportet mira me Iranin. Pasuesi është paraardhësi. Hamas ka zgjedhur Khaled Mashal, që udhëhoqi grupimin për para Ismail Haniyeh të vrarë në Iran nga viti 1996 deri në 2017 si liderin e ri politik. Kështu raportojnë mediat ndërkombëtare që citojnë burime nga Turqia, të cilat konfirmojnë se politikani pragmatist do të mbajë atë rol në mënyrë të përkohshme në pritje të zyrtarizimit nga byroja politike. Mashal ka qenë gjithmonë më shumë interesuar për aktet e brendshme balancuese sesa në terren apo në operacionet ushtarake, mbi të cilat i vetmi zë që dëgjohet sot është ai Yahya Sinwar, organizatori të masakrës së 7 tetorit. Një pragmatist që nuk i pëlqen kompromisi, por kufizojnë atë analistët izraelit dhe palestinez. Ministri jashtëm turk Hakan Fidani telefonoi së fundmi për të folur lidhur me vdekjen e Haniyeh dhe për lëvizjet e radhës të Hamasit në negociatat për armë pushim në Gaza dhe lirimin e pengjeve. Jo rastësisht, Mashal ishte bashkë me liderin e ndjerë të grupimit palestinez në vizitën e fundit në Ankara për të takuar me presidentin Erdogan. Ai ka lindur në një fshat të bregut perëndimor jo larg nga Ramallahu, por është rritur në Aman të Jordanisë, ku u transferua pas luftës 7 ditore. Mashal jeton prej vitesh jashtë, ashtu si të gjithë liderët politik të Hamasit që kanë detyrë të ruajnë marrëdhëniet me aleatët. Por ndryshe nga Haniyeh dhe Khalil al-Haya, ai nuk ka raporte të mira me Iranin dhe me Hezbollahun, që i kritikuan mbështetjen për pranverën arabe dhe rebelët sirian. Në vitin 1997, Mashal mbijetoi një atentati për vrasjen e tij nga dy agjentë izraelitë të Mosadit në Jordani, që e helmuan atë. U desh ndërhyrja e mbretit të Jordanisë dhe presidentit të atëhershëm të Shteteve të Bashkuara të Amerikës për të bindur Benjamin Netanyahun që të jepte antidotin. Ky episod i dha Mashal nofkën e martirit të gjallë dhe i mundëson që të ngjisë edhe njëherë shkallët e leadershipit të Hamasit. Me të në krye, grupimi palestinez fitoi zgjedhjet në vitin 2006, gjithashtu është përfshirë disa herë në negociata me Izraelin. Pas pak në detar, incidenti me presidentin e Kosovës ishte një keqkuptim që tashmë është i kaluar, deklaron zëvendës kryeministri pari Maqedonisë së Veriut Izet Mexhiti, por BDI në opozitë e quan skandal diplomatik dhe diskutoi me analistin Albert Musli. Kryeministri Albin Kurti prezantoi para ambasadorëve të vendeve aleate planin e Kosovës për hapjen e urës mbi Ibër, do të jetë në shërbim të gjithë qytetarëve, premton ai. Por ambasadori amerikan Jeffrey Hovenier tregon se Kosova nuk e ka bekimin aleatëve për hapjen e urës. Në zyri priti për t'u treguar planin e tij për hapjen e urës mbi Ibër.
Kryeministri i Kosovës Albin Kurti konfirmoi përballë përfaqësuesve diplomatik të shteteve të Quintit dhe Bashkimit Evropian se në të përfshihen testimet për stabilitetin infrastrukturor të urës, vlerësimin e rrezikut dhe të rreziqeve nga fatkeqësitë natyrore, rivitalizimin vizual të urës me qasje për të gjithë dhe diskutimet me qytetarët dhe grupet e interesit. Gjithashtu konfirmohet se propozimi bazohet në marrëveshjen për urën e Mitrovicës, të arritur vitën më parë në dialogun e Brukselit, që u pasua me planin e Bashkimit Evropian për hapjen e saj për këmbësor dhe automjete në dy drejtime. Ura duhet të hapet, ajo është në shërbim të gjithëve dhe nuk është kundër askujt. Liria e lëvizjes dhe sundimi i ligjit nuk e rrezikojnë paqen dhe sigurinë, përkundrazi. Ura është simbol i lëvizjes së lirë, e që është vlerë dhe liri themelore e Bashkimit Evropian. Ura është simbol i integrimit, e që është punë për bashkët e Kosovës me partnerët tanë. Kryeministria e Kosovës shton se konsultimet dhe koordinimi me alatët ndërkombëtar vazhdojnë, por ambasadori amerikan në Prishtinë Jeffrey Hovenier konfirmoi pas takimit se Quinti dhe BE-ja nuk japin bekimin e tyre për hapjen e urës që bashkon dy Mitrovicat. On instructions from capitals, representatives of France. Përfaqësuesit e Francës, Gjermanisë, Italisë, Britanisë së Madhe, Shteteve të Bashkuara së Bashku mbi ambasadorin e BE-s në Kosovë u takuam sot me kryeministrin Kurti për ta njoftuar se qeveritë tona në konsultim me NATO-n nuk mund të mbështesin asnjë ndryshim të statusit aktual të urës së Mitrovicës në këtë moment. Moherët, zëdhënës i Bashkimit Evropian Peter Stano konfirmoi se qëndrimi zyrtar i Brukselit për këtë temë është se çdo vendim për urën e ibrit duhet të diskutohet dhe të merret në tryezën e dialogut mes Kosovës dhe Serbisë. Për qeverinë e Maqedonisë së Veriut, incidenti me presidentin e Kosovës ishte një keqkuptim që tashmë është i kaluar. Zëvendës kryeministri Parizet Mexhiti tha se organet shtetërore reaguan më një herë për të lejuar udhëtimin e zonjës së Vjosa Osmani. Keqkuptimi i shkaktuar mes Ministrisë së Brendshme, kompanisë që menaxhon aeroportin dhe sigurimit të presidentes është sqaruar dhe është i kaluar pa komplikime dhe situata është i kaluar pa pasoja, thekson Mexhiti. Gjithashtu ka reaguar edhe kryetari i kuvendit të Maqedonisë së Veriut Afrim Gashi, duke saktësuar se sigurimi i tij shkoi në aeroport për të parandaluar një skandal të mundshëm diplomatik dhe jo për të tensionuar situatën. Kompania që menaxhon aeroportin e Shkupit pretendon se ka respektuar rregullat për kontrollin standard të pasagjerëve. Ne i hedhim poshtë kategorikisht akuzat se punojnë si hyn nga departamenti i sigurisë ka tentuar të marr telefoni, lexohet një deklaratë duke shtuar se nga ky protokoll sigurie përjashtohen vetëm të ftuarit zyrtar të qeverisë së Maqedonisë së Veriut. BDI në opozitë kërkon që të mbahet përgjegjësi politike për skandalin diplomatik me presidenten Osmani. Të ngjarje që ka përfshirë presidenten e Kosovës Vjosa Osmani në aeroportin e Shkupit do ta diskutojmë në këto momente në një intervistë me gazetarin Albert Musliu. Zoti Musliu, përshëndetje, mirë se vini në A2 CNN. Përshëndetje, falënderit për ftesën. Qeveria e Maqedonisë së Veriut e ka cilësuar një keqkuptim, ndërsa presidenca e Kosovës këtë veprim e ka konsideruar si shkelje të praktikave ndërkombëtare. Ju si do ta cilësoni, zoti Musliu, këtë përplasje mes dy vendeve fqinje? Është qetësuese vetë fakti që ne flasim për këtë ngjarje. Besoj se nëse në vend zonjës Osmani do ishte kryetari i Serbisë, Kroacisë, Gjermanisë, po bile edhe i Shqipërisë, kjo nuk do të kishte ndodhur. Dhe vetë fakti që ka ndodhur është qetësues, a më qetësues është fakti se për këtë çështje më shumë flasin partitë politike, rrjetet sociale, se sa që kemi qëndrime zyrtare prej institucioneve shtetërore të Maqedonisë. Mundet si justifikime marim faktin se sot është ditë feste në Maqedoninë, po pavarësisht prej saj, është bën një incident me një kryetari i shtetit fqinj, mik edhe shteti i cili s'paku për një tretën e popullatës Maqedoni është me relevancë dhe me pesh. Prandaj e shoh si pa përgjegjshme gjithë këtë menaxhimin e këtij procesi, se më shumë pa përgjegjshme nga kush? Urdhë? Të pa përgjegjshme nga kush? Nga gjithë institucionet, a edhe nga zyrtarët e aeroportit. Ne flasim për një president të shteti, e cila është prumë situatë që duhet sigurimi i saj të lajmërohet të krye parlamentari edhe të reagojë sigurimi i ti, edhe të
vendohet gjithë situata në një pozitë pavoliqme, në mes të cilës pozitë situatë ka qenë presidenti e Kosovës. Po, nëse do presidenti, a vetëm nëse kuptova qartë, nëse do të ishte president nga Shqipëria apo vendet e tjera, nuk do të kishte marrë këto për masa kjo ngjarje? Unë jam shumë i sigurt se autoritetet e aeroportit, nëse ishte veçanërisht presidenti i Serbisë, do të ishin shumë më tolerante dhe do t'ia plotësojnë gjithë dëshirat, ajo më të ndalin për çështje procedurale, për cilat nuk jam edhe informuar si ka ndodhur. Në fakt, problemi është se ne nuk e dinë si opinion se si ka shku gjithë ky proces. Ne kemi kaluar nëpër aeroporte, po e dimë se si është sjellja e institucioneve qytetare. Po pse është fryr kaj shumë për faktin që ka qenë presidentja e Kosovës? Me çfarë qëllimi, zoti Mysliu? Po tash, vetë fakti që nuk e kemi të vërtetën prej institucioneve, ne jep drejt që shpjegojmë. A ka qenë në një provokim, a ka qenë tendencioze, a ka qenë e pa qëllimshme, jo profesionale, gjithë janë këto opcione cilat qëndrojnë, për derisa nuk kemi qëndrim zyrtarë se si ka ndodhë gjithë ky incident. Në përjetje sociali unë kam vetuar se aty ka pas djerje edhe armësh, dhe me thonë ka pas mundësi gjitha i incident shkojnë në një drejtim absolutisht papranushëm për çështje procedurale të aeroportit lidhur me presidentin e shtetit. Dhe me thonë, të ne diskutojt a ka qenë viti zyrtare, jo zyrtare, paralemurë, pa... Jam shumë i sigur se kryetarja e shtetit Kosovës është zyrtare 24/7, edhe nuk është e panjohur për zyrtarët edhe në aeroportin e Shqipërisë. Po besoj se kjo duhet përmbyllet me një të vërtetë. Përse ka munguar deri tani kjo e vërtet, kjo qëndrim zyrtar, në mënyrë që të mos ketë edhe spekulime gjatë gjithë këtyre orëve, gjatë gjithë ditës së sotme ka patur shumë reagime lidhur me këtë çështje. Po pikërisht mungesa e vërtetës qartë institucionale, reagimet institucioneve, është ajo e cila e mundëson që të rriten spekulimet edhe atë të shkojnë në drejtime edhe skajshme. Për mua është qesus fakti që ky incident nuk është notuar as prej zyrtarëve më të lartë, kryetares, kryeministrit Spaku, të pronunciimet e tyre publike, thuin se ka ndodhur një incident në cilën ka qenë përfshirë kryetaria e Kosovës, për një ditë dy do të dalin me qëndrime zyrtare. Do të thonë kjo, në këtë ditë festive në Maqedoni, kemi vizitën e kryetares në Serbi, ka prezentime shfaqje publike të kryeministrit për disa herë, nuk i kanë dhënë peshë ti incidenti i cili i ka tensionuar gjakrat të shqiptarët e Maqedonisë, prandaj atë shoh si të papërgjeshme, a fakti se ka spekulime justifikohet me vetë mungesën e qëndrimeve zyrtare. Ne nëpërmjet medjave kemi kuptuar se ka ndodhur ai incident, e ti çdo herë në rrjetet sociale çdo kush e imponon në vërtetën e vete, tu normalisht janë inkuadruar edhe partitë politike në Maqedoni me luftën e tyre ndër sjell, edhe është bën një allakam, nuk e dim. Po kush po përfiton, zoti Mysliu, kush po përfiton nga kjo zallamahinë, nëse mund ta quajmë kështu, sa politike, aq edhe mediatike e orëve të fundit? Kujt po i shkon për shtat? Tash ne kemi disa lëvizje edhe tjera politike në Maqedoni, ajo Oska Iliu pak insistohet në të pak ma shumë në atë afërsin, mitësin me fqiun ton verior, ka pas disa takime edhe me kryetarin që shofim ka tendencë në bëhet ndryshime edhe në investimet infrastrukturore të koridorit pjetë të anashkalohet, koridori 8, pardje kishim vizit ministrit të brendshëm Serbis, ku në shkrujt një marveshje për patrullim në dërsiel, policëve sërbë në Maqedoni, edhe anë sjell, të nështë dëmëthën, a është ajo tendencë e për afrimit matë me veriun, ose është një, si të pjesë, një narrativi të disciplinimit të qytetarëve të vetë, cilët janë shumë të afërt me fqiun tonë verjorë, kjo është vetëm shpekulim. Po nëse i themi incidentit i cili ka ndodhur, themë, është i papranueshëm.
E kuptoj. Reagimi i BDI-s në opozit ishte për të përfituar sa do pak nga situata, si e pat? Reagimi i BDI-s ishte reagimi legjitim politik. Tash vlenja është në pushtet, edhe normalisht se gjithë këto gabime, këto incidente i binë në barë vlendit. Ato në vend që të kupin kohë edhe vlendit i përgjigje, ku të përgjigjen BDI-s, për mu ma produktive do të ishte, ato të kishin insistuar në përmjet institucioneve të na jepshin neve qytetarëve atë vërtetën që ka ndodhur, ajo të bëjnë sqarime për procedurat e mbrenshme të sigurisë në aeroport. Tash ne qytetarët nuk mund të bëhemi gjithë ekspertë se si shkon puna mbrenë në aeroport. Po, e di se me pak fundet të mirë, çdo incident me një president shteti mund të anashkalohet. Po, vetë fakti që sigurimi i presidentes Osmani ka qeni detyruar dire sigurimin e prezidentit parlamentit, më qonë të besoj se aty situata ka qenë duke darë pre kontrole, se për ndryshe nuk dhe të kishte pas nevoj nërhyrje ka sigurimi i prezidentit parlamentit. A ishte ndërhyrja e duhur e krye parlamentarit Gashi në mënyrë që kjo çështje të mos përfundonte në një skandal diplomatik? Që fa, gjdo ndërhyrje qëllim mirë është ndërhyrje mirë. Ta shumë nuk e di si është zhvillua jo. Ndërhyrje, mendoj se aty paku si pas informatave që mund t'i lexojmë në rrjetet sociale, kanë qenë përfasus sigurimit, zotit Gashi. Sigurisht që mënyra institucionale do t'ishte intervenimin në përmjet ministrit mbrenqëm të Maqionis, që të stopohet gjdo provokim ose gjdo veprimi cili mund të avëndojnë si kletë kryetaren e Osmani. Po tash nuk e shofë unë si jo normale reagimin e BDI-s, për deri sa i reagim nuk deri prej suazeve të asaj që shpekulohet, se ne të vërtetën, tash as kusht Maqioni përveç atyre që kam qenë pjesëmarës, nuk e din të vërtetën se qka ka ndodhë dhe si ka ndodhë. Po fundja fundi, qka edhe me ndodhë, lasin për kryetar shteti, edhe gjdo institucion një këti shtetit, Maqionis, nëm kuptu këtu edhe autoritetet të një aeroporti privat, janë të obliguar që cilën me dignitet edhe me profesionalizm, a jo me primet e tyre të shifën si provokuse në një zyrtari ashtë lartë. Një ditë më pasë, zoti Musliu, në një lexim të ftohtë dhe jo emocional, kush përfitoj, kush u truprua dhe kush humbi nga kjo ngjarje e cila për pak sa mori dhe le të themi për pak sa përfundoi deri në një skandal diplomatik, por që nuk rezultoi tillë. Kipta shumë prap do të shpekuloj se nuk e di kush është fajtori. Po humbësi janë institucionet e maqionistë, cilat në një mënyrë të pakujdesshme kanë lejuar që të shkaktohet incident me një kryetar shteti. Në të rëdhën humë se në ato. Normalisht, qeveria Maqionisë është e përbërë prej Maqedonave, prej Shqiptarve, e kësu më radhë, besoj se pala Shqiptare, sigurisht do të ketë damin matë politik, për të risa e vërteta lidur me këtë incident nuk del në si përfaqe. Pra në i themë, unë ma shumë do të kisha harxuar energji nëse janë pjese e institucioneve për ta prezentu të vërtetën, sësa për ty sqarime në dërmjet partive politike, e ku që ka fajnë... Faktë që s'po dele vërteta është pa përgjeshmërit, pak të nderi më tani, le të shpresojmë që do të ketë gjatorve në vazhdim, pra është një pa përgjeshmëri, është një paftësi, si e shpjegoni ju, që s'ka një përgjigje, një reagim zyrtar, një përgjigje zyrtare? Mos reagimi i shpejt edhe i me një hershëm i institucioneve shtetore. Nuk u këtu të edhe ministrit, po edhe krerët e shtetit. Ato ka pasë të dikim, dhe të apërën të vërtetën edhe të vapë, ku a prezentojë shqiptarëve, i kërishë për shka të bëhet fjarë për kryetarin e Kosovës. Mendoj se të kishtë ndodhë qëtu incident me kryetarin e Senegalit, opinioni publik nuk do të ishte atë që të interesum për një të vërtetë shpejtë. Kërkesa emocionale është me madhe në Maqedoni, në gjitha vëndet e Balkanit, ku bëjt fjallë sigur për Shqiptarë. Përgjeshmëria të institucione shtetnore, të krerët të institucioneve,
A, besoj se edhe gabimi brenda institucionit ku edhe incidenti ka ndodhur. Neve na duhet vetëm e vërtetës se çka ka ndodhur, edhe ato të cilët e kanë bërë gabimin ta mbajnë përgjegjësinë. Edhe mendoj se kjo shumë shpejt e kalon. Po ajo ndjenja e hidhur, sigurisht do të mbjele ndërmjet krerëve të dy shtetëve. Të fundit e ato e njerës, në takime multilaterale do të takohen, edhe gjithësi se kjo nuk do tjetë temë, si temë e kërës në përcinën do të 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 lënë. Qëfar nota është mori në Maqedoni kjo ngjarje? Si u komentua? Po shqipë e media të Maqedonëse është komentuar të patë, jo me intensitet dhe si temë emocionet si që ndodhë në mediat tare, kemi pas në reagim të opozita, pre opozitas Maqedonase, pa jo ka qenë më shumë me drejtuar të mënyra e veprimit vëmëro dhe pëmënes, se sa e si që temë unë të mbrojtja e dignitetit dhe integritetit të kryetarët shtetit Kosovës. Në si temë motivet kanë qenë ndryshme, po nuk ka ndonjë përfshirje madhe në për, ose të një përmendjet madhe në mediat Maqedonia, se të qatë janë përshirë të rjetët sociale. Është një ngjarje që do të kaloj së shpejti, si kurse është ajo shpreha që u dija me madhe 3 ditës gjatë të zoti Musliu, është dhe kjo një ngjarje cila po thuaj se do të kaloj, do të fshihet shumë shpejt? Nuk besoj se opinioni do të lejoj në Maqedonia, po atë në Kosovë, që kjo të kërëj pa me u barë të vërtet. Mendoj se nëse vërtet është e qëndrushme, kjo atër të që ngellë dy shteteve në përmjet institucioneve që te kërëj këtë incident. Po për të risa në dele vërtet atër se kjo do tjetë si tema, do tjetë aktuar. Dhe e mendoni se një përgjigje duhet a kërkoj pikërisht partia shqiptare që është në pushtet i takon asaj që të këmbgul më shumë? U mendoj se partia shqiptare të ka obligë të vetojë opinionin shqiptar, dhe se realiteti kosovar ka obligim që të partitorin e maqëtis, që të kërkoj informate, të kërkoj gjithë këtë incident, që këtë incident të sjakon. Dhe nëse këtë nuk sjakon, atërë kjo mund të sjavos të ndodhë edhe ma shpeshe dhe kryetar tjerë. Nëse kjo ka mund ndot me kryetaren e shtetit Kosovës, me ndoj se me kryetar tjerë ndot shumë ma shpeshe edhe shumë ma shpeshe dhe shumë ma kolaj. Mosarëm, ne kishim rast para 10 ditësht ma qëni u para Burgos me një flet arrest tërpisë dhe një ish ushtar ju që kësë. Më dhënë, stendet të duhet prevenohen edhe të stjarohen dherim fund me qëllim që ato mos të rodhin në të të ardhë. Ju falenderoj shumë, zoti Musliu, që ishit në A2 CNN. Do të shkëputemi për një hapësirë publicitare, sërish pas pak bashkë do të flasim për turizmin.
Kryeministri Edi Rama njoftoi rikthimin edhe këtë verë në dhërmi për nisjen e pushimeve të verës. Prej aty deklaroi se aeroporti Rinasit ka lënë pas edhe Beogradin për numrin e vizitorëve dhe të fluturimeve. Fluksi turistëve është në nivel rekord dhe nuk ka braktisje as nga shqiptarët e Kosovës sipas kryeministrit, i cili tha se gjithsesi po mbajnë shënim edhe kritikat edhe gabimet. Qeveria ka marrë zyrtarisht pushimet e verës, por kryeministri dhe ministrat e tij të vjetër dhe të rinj duhet të pushojnë brenda vendit. Si gjithmonë, shembullin e jep vetë Edi Rama. Ai u shfaq entuziast nga vila qeveritare në Dërmi për të promovuar Shqipërinë turistike. Tu në Dërmiun magjik. Për të kundërshtuar të gjithë zërat kritik se për shkak të rritjes së çmimeve, sidomos në jug të vendit, pushuesit po braktisin bregdetin shqiptar, shefi i qeverisë jep shifrat e personave që kanë kaluar nga aeroporti i Rinasit. Nga aeroporti kanë hyrë thuajse 1.200.000 pasagjerë. E dini sa më shumë sa vjet? Mbi 350.000 më shumë. Madje këtë korrik është thyer edhe një rekord tjetër, ai i hyrjeve në një ditë të vetme. 44.000. Aeroporti ka arritur të operojë deri në 252 fluturime në ciklin 24 orëve. Në bazë të këtyre të dhënave, sipas Ramës, aeroporti ndërkombëtar Nën Tereza është në krye të klasifikimit rajonal. Tirana e ka spostuar në vendin e dytë aeroportin e Beogradit, i cili historikisht ka qenë i pari dhe absolut në këtë rajon. Edhe pse qytetarët e Kosovës në krahasim me 2023-shin këtë vit kanë patur më shumë mundësi zgjedhje për shkak të liberalizimit të vizave, Edi Rama nuk e pranon se shqiptarët matan kufirit kanë zgjedhur një tjetër shtet për të pushuar. Edhe shifrat e hyrjeve në Morinë, që i tregon regjistri elektronik i pagesës së autostradës, tregojnë se gjatë këtij viti kanë hyrë 175.000 automjete më shumë se vjet, ndërsa në korrik 3.000 më shumë se korrikun e shkuar. Pra, edhe ajo teoria keqdashse për hapur këtë sezon me ca teori tjera për shqiptarët e Kosovës që e pas kanë braktisur Shqipërinë është një zero me gjufka. Kritikat apo qëndrime që nuk i shkojnë për shtaj qeverisë të tij, Rama nuk arrin t'i shmangë si realitet, por nuk haron as t'i ironizoj. Ato gojët me qimet atyre që nuk pushojnë, u zbras Shqipëria edhe nga shqiptarët, tani edhe nga turistët, për disa është për të në shqyrë që i kemi. Tamam si ato hudrat në dyrët e shpive që e mbrojnë vendin nga syri keq. Në fund të daljes së tij, kryeministri Edi Rama nuk la pangasmuar edhe të tij kur flet për reflektime dhe gabime, edhe pse nuk ka një datë të përcaktuar, por fundi i gushtit mund të jetë më përvolues politikisht si për socialistët që presin konstituimin e asamblezës, zgjedhjen e forumeve drejtuese, edhe për ministrat dhe zyrtarët e lartë të administratës me ritritet e fund muaj që organizon kryeministri. Pushimet mbara. Si kurse anonçova pak më herët, ne do të flasim tani për turizmin, për të bërë një analizë të sezonit turistik deri në këto momente. Sot data është 2 gusht, kur ishim jemi në pikun e sezonit turistik, si ka qenë ai deri më tani, cilat janë pritshmëritë për pjesën tjetër të gushtit, por edhe për shtatorin. Me mua në studio është zonja Flora Xhemani Baba, ekspertë e turizmit. Mirë se erdhë në studio, shumë faleminderit. Fillimisht do da të ndalemi shumë pak në këtë koment të Zotit Rama për sezonin turistik, ai sigurisht e ka cilësuar atë të suksesshëm. Deri më tani nga aeroporti Rinasit kanë ardhur 1.2 milion pasagjer, madje më shumë edhe se Beogradi. Ju rezulton kjo shifër me ai sa perceptime të dhënat, shifrat që ju keni që vinë nga terreni, zonja Xhemani? Shifrat të gjithë tek Instati i shohim, nuk është se kemi burime të tjera. Kështu që ashtu si kundër kryeministri i shikon nga Instati dhe ne i shikojmë nga Instati. Dhe po, shifrat e aeroportit janë goxhat larta, po rezultojnë vërtet shifrat më të larta në rajon, por unë dhe jo vetëm unë, por të gjithë ekspertët e turizmit dhe le të themi të gjithë komuniteti i biznesit që merret me turizmin, nuk mendojmë se të dhënat që vinë nga aeroporti janë të gjithë treguesit e sezonit turistik, sepse ne e dimë që Shqipëria ka shumë aspekte të tjera. Në qoftë se do duhet komentonim atë që tha kryeministri sot, mua do më vinte mirë sikur vërtet të mbanin shënim kritikat, por deri tani nuk më rezulton që të kenë mbajtur shënim ndonjë kritik, për kundrazi. Ata që kritikojnë janë kategorizuar si armiq të sezonit, janë kategorizuar si sulmues, si sabotator, dhe shpeshherë si hudra për të prishur syrin e keq. Domethënë që kryeministrit i duhen vetëm për të prishur syrin e keq dhe jo për të mbajtur shënim
për të përmirësuar. Si kritika, si tani vetëm të qka, 1.2 milion pasajgjerë, këtu qëfar logaritet? Logariten dhe shqiptarët që vinë për pushime, vizitor për një apo për dy ditë, pra si bëhet kjo matje? Atëherë, situata e si vjetme, duhet thënë, qoftë me perceptim me sy të lirë, dhe kur them me perceptim me sy të lirë, me çfar njeriu shikon, dëgjon, komunikon, me biznesin, me turistin, me trafikun, me atmosferën, sepse edhe ato fotot apo videot e çadrave boshe në plazhe, nuk janë shpikur nga hiçi, janë fotografuar në plazhe në momente të ndryshme të ditës, që nga mëngjesi e deri në perëndim, me gjithë orë treguese, pra që kanë qenë situata të tilla. Ashtu si kundër, edhe aeroporti që është plot, është një fakt, është diçka e qëndësishme. Askush nuk po gënjen për asgjë, por shumica nga krahu i qeverisë po zbukuron më shumë se ç'duhet, ndërkohë që biznesi, ndoshta me të drejtë sepse shikon fitimet, mund ta dramatizojë situatën më shumë se ç'duhet, ose sipas, le të themi, terreneve të ndryshme. E sigurt është që ky sezon turistik ka një shpërfaqje të tillë, jashtëzakonisht komplekse, dhe prizmi i sezonit të si vjetëm ka më shumë faqe se ai i vjetshëm. Atëherë ku është kompleksiteti deri më tani? Atëherë kompleksiteti është ky që nëse shifrat e aeroportit janë më të larta se vjet, shifrat e prenotimeve ose të rezervimeve të hoteleve, të dhomave me qira dhe të apartamenteve Airbnb janë 20-40% më të ulta. Që do të thotë nuk janë turist, këta nuk ka turist, pra ky turist që hyn nga aeroporti nuk zbarkon i gjithë në Shqipëri, por ai që hyn në Morin del nga Moriçani. Ai që hyn në aeroport i hipën një avion tjetër dhe ikën në Evropë, sepse linjat e fluturimeve low cost i kanë dhënë mundësinë të gjithë rajonit të Ballkanit, dhe kur kryeministri thotë që po ja kalojmë Beogradit me fluturime, ka plotësisht drejtë, sepse ato fluturime që për shembull Beogradi nuk i ofron për destinacionet të tjera të Evropës, mund të vinë të huaj, por edhe shqiptar, që t'i hipin avionit me 19 euro fjala vjen nga Rina si në çdo destinacion direkt të Evropës, me shumë më pak para se sa në vendin e tyre, sepse të çlirosh një ngërç në ekonomi, unë mendoj që nuk duhet bërë as me entuziazëm, as me duartrokitje, as me dëshirën për të folur për shifrat larta, sepse nëse ti e çliron më shumë se ç'duhet një valvul, siç janë fluturimet low cost, ti do të sjellësh në Shqipëri një kategori turisti e cila nuk shpenzon para. Pa. Dhe nëse ne pretendojmë që vjet kishim 10 milion dhe ndoshta nuk kanë qenë 10 dhe s'kan qenë 10, po ishin sidoqoftë shumë, pra ishin mjaftueshëm. Si vjet absolutisht nuk do jenë 14 ose 15 sa që ishin pritshmërit, sepse nuk janë as 10 sa që kanë qënë vjetë. Dhe më thonë, nëse janë rritur fluturimet, frekuentueshmëria e bregdetit nuk është në pritshmërit e dura, dhe kjo duket qartë. Kjo duket aq qartë sa që dhe vetë kryeministri e pranoj, sepse brënda 5 minutave në deklaratën që bëri në Vlorë tha, ka një tendencë për ta sabotuar sezonin, njerëzit tha me profile falso që publikojnë fotot e plazheve boshe etj etj. Pastaj në pjesën e dytë të fjalës tha, po dhe ju vlonjatët, tha, kujdes tha se do varroseni në gropën e gjoksit tuaj. Sepse i kemi rritur çmimet, pra e ka pranuar dhe derivati do të thotë që nëse kemi rritur çmimet do të thotë që i kemi hotelet bosh. Tani i kemi hotelet dhe plazhet bosh, apo kemi sabotator që na i nxjerrin bosh kot. Zgjidh njërin nga të dy që ta dim se ku të përqendrohemi. Aeroporti Rinasit po përdoret edhe si pikë tranziti për të kaluar në. Po, mendoj se në gjysmën e fluksit të tij po përdoret si pikë tranziti. Edhe ata që vinë në Shqipëri nuk janë të gjithë turistë hotelesh. Hotelesh. Pra nuk janë turistë hotelesh. Prenotimet më thatë janë gati rreth 40% më pak. 20 deri në 40 sipas zonave. Pra nga Vlora e poshtë në jug, mungesa e rezervimeve dhe sidomos anulimi i rezervimeve, sepse ky është një fenomen i cili nuk është përmendur deri tani, se pritej që të vinte gushti, që të kuptohej se tani, si po ecën sezoni. Tani, 40% më pak krahasuar me vjet? Krahasuar me vjet, sepse vjet kanë qenë gjithkohon plot. Pyetja është, pse ka më pak turistë të huaj në Shqipëri këtë vit? Pse ka më pak prenotime? Okej, ka disa shkaqe. Turistët e huaj janë kryesisht, le të themi, turistët all inclusive, këta që po vinë tani me linjat low cost, që janë turistët individual, që janë quhen turistët tipit fly drive, do me thënë, ata rezervojnë hotelin, biletën dhe makinën me qira,
dhe lëvizën në mënyrë të pavarur nëpër Shqipëri sipas planeve të tyre. Janë turistët e organizuar që vinë me agjensi dhe rezervohen një vit më përpara në hotelet kryesisht të Durrësit dhe të Shëngjinit që kanë kapacitet për t'i pritur, edhe të Vlorës pjesërisht, dhe janë edhe turistët, le të themi turistët domestik, pra që janë turistët vendas ku unë po fuse dhe Kosovën. Do të thonë, nuk dua ta konsideroj Kosovën turist të huaj, ata janë turist shqiptar, por sigurisht që vinë le të themi nga matan kufirit administrativ të Shqipërisë, një pjesë të cilëve mungon si vjet, sepse kanë shkuar të eksplorojnë Evropën. Ka një shkon nga 15 deri në 35% dhe kjo sipas vendeve ku pushojnë turistët e Kosovës. Për shembull, po thuaj se nuk e kanë ndjerë fare mungesën e Kosovës, Shëngjini dhe Velipoja. Sepse atje shkon një kategori turisti familjar i niveleve poshtë të mesmes, të cilët e gjejnë veten në ofertat e Kosovës, të Velipojës dhe të Shëngjinit. Që do të thotë, në Velipoj dhe në Shëngjin ti ke oferta që variojnë nga 25 euro deri në 45 euro me 3 vakte ose me 2 vakte, që është një ofertë shumë e mirë në raport me çmimet e shtrenjta të jugut, të cilat këto familje nuk i përballojnë dot dhe preferojnë të vinë në Shëngjin, në Velipoj dhe në Bregdetin Durrës Kavaj me oferta ekskluzive të agjensive të ndryshme, pra gjithmonë të turizmit të organizuar. Turisti që udhëton vetë, që ka një nivel ekonomik të mesëm e lartë, i cili mund të frekuentoj jugun, hotelet që të cilat e kanë çmimin e dhomës 100 euro e lartë, të cilët kanë një mesatare shpenzimesh rreth 100 euro dita për person, ky lloj turisti mungon sepse duke pasur të ardhurat të mira financiare, ka dashur të eksplorojë rajonin ose Evropën me anë të vizave, me plot të drejtë. Liberalizimi, ajo që ndodhi, liberalizimi. Duhet kemi parasysh edhe një mungesë tjetër, të cilën deri më sot prap nuk e kanë përmendur studiot ose e kanë përmendur shumë pak në bisedat televizive për turizmin. Mos harroni se brenda vitit kanë ikur 80.000 shqiptar, pra kanë ikur më shumë se 30.000 ose 40.000 familje, të cilat janë sërish shtresa e mesme e lartë. Pra janë profesionistët, inxhinierët, doktorët, mjekët, bankierët, pra profesionistët e lartë, të cilat kanë të ardhurat të mesme e lartë dhe që janë kryesisht klientela e jugut. Kemi pyetur drejt për drejt hotele ose resorte, pra le të themi bizneset të turizmit të cilat kanë këtë kategori turisti ose klienti në hotelet e tyre, që nuk kanë fare për shembull klientel nga Kosova, ose kanë aq pak sa nuk ndikon mungesa e tyre, dhe thonë, ne si vjet nuk kemi klientelën e përvitshme që na vjen nga Tirana çdo vit. Pse? Pse mungon kjo klientel? Sepse kanë ikur nga Shqipëria përgjithmonë. Pra, kanë emigruar nga Shqipëria dhe nuk janë më në listën e pushuesve. Kështu që Shqipërisi mungojnë të paktën 80.000 pushues nga Shqipëria brenda. Nga Shqipëria. Por jo vetëm kaq, po një pjesë e tyre ne përmendëm vetëm një pjesë. Jo, do të them, këta që kanë ikur për gjithmonë ose për një periudhë që s'ka lidhje me pushimet jashtë vendit, janë ata shqiptar të cilët këtë verë kanë vendosur të pushojnë jashtë. Shiko, unë nuk do ta rreshtoja këtë listë si shkak, sepse kjo është një, ky është një kontingent i cili shkon çdo vit me pushime jashtë. Ne e dim shumë mirë që kam. Por kam shumë këtë vit për shkak të perceptimit se në jug janë rritur çmimet. Shiko. Okej, mund të ketë në 1% dhe në 5%, por nuk mungon kaq pak. Pra, Shqipërisë, Bregdetit shqiptar nuk i mungon kaq pak njerëz. I mungojnë shumë njerëz. Domethënë, i mungon 30% nga çdo kategori. Domethënë, mund të mungojë një 5% është të shqiptarve që ikin jashtë se kanë gjetur oferta më të mira. Por kjo kategori turisti ka shkuar çdo vit me pushime jashtë. Domethënë, ne shpenzojmë pothuajse ne shqiptarët aq para jashtë saç na hyn brenda nga turisti i huaj. Kështu që është ajo kategori shqiptarë që janë larguar për të jetuar jashtë, jo se kanë ikur për shkak që kanë ikur për jetuar jashtë. Muaj, ata mungojnë dhe ata janë një shtresë, le të themi, e pa tjetër pastaj mungojnë ajo kategori që nuk i përbalon do të më të shmimet e rritura, në raport me vjetë, përveç ndo një abuzimi sporadik, dhe kur them abuzim sporadik, kam parasysh dyfishimin e të shmimeve, për shumë në raport me vjetë, ose 20% shmimet më të larta. Në strukturat e qëndrushme të turizmit, të cilat mbajnë peshën kryesore të ofertës turistike, nuk ka luhatje të madhe çmimesh. Mund të jetë 5 deri në 10 euro, mirë, më shumë për të kompensuar marzhin e uljes së euros, sepse euro herë shkon 1, herë shkon 1.2, 1.3, herë shkon 95. Pak më vonë çmime, sepse është një element shumë i rëndësishëm. Duhet të mbetemi pak edhe tek turisti huaj.
është një perceptim që sa vjen e fryet gjithnjë më shumë se turistët e huaj nuk harxojnë në Shqipëri, zonja Xhemani? Jo, kjo është e vërtet, nuk është çështje perceptimi. Domethënë, në qoftë se vjen një turist i kategorive low cost që shpenzon 27 euro apo 27 pound apo 30-40 euro. Ku shpenzojnë? Ku shpenzojnë para? Në apartamente. Në çfarë restorantesh han këta njerëz atë? Në këto qofteri, në sufllaqe, blejnë nëpër markete. Domethënë, shpenzojnë pak para. Konsumojnë në këto pikat e autogrilleve të autostradave me këtë ushqimin bufet të gatshëm, ku për shembull një copë byrek ku 2500 pra me 10 euro po themi, me 5-6 euro. Ne dim shumë mirë që ditën. Në rrjetet sociale janë bërë virale video të shumta të huajve kryesisht të italianëve se si mund të shkosh prandaj dua ta tregtoj. Se si mund të shkosh në Shqipëri dhe ta kalosh ditën me 10 ose 15 euro. Pra, ajo thot, ai kushdo që kemi bërë pushime me 150 euro ose me 250 euro për 10 ditë. Do me thënë, të shpenzosh 25 euro dita, ku mund të përjashtosh vetëm biletën e avionit e cila gjithashtu është e lirë, se me 50 euro vajtja ardhje është një çmim qesharak, na duhen 200.000 lekë për të shkuar deri në Vlorë me makina private. Që do të thotë, këta të huaj nuk është se na sjellin në një gjë të madhe, nëse nuk, e marim kështu. Po, pikërisht, prandaj po them, dhe prandaj e thashet e pak më përpara që çelja e një, do të thënë, lirimi i një valvule, se deri dje ishte ngërç, se biletat e aeroportit ishin shumë të shtrenjta, gjë që e pengon të fluksin e turistëve. Tani janë më të lira se ç'duhet tani, ose shumë i nxet, ose shumë i ftohtë. Nuk gjendet dot një mesme, do të thonë, nuk mund të jenë këto fluturime middle cost dhe jo low cost, sepse në qoftë se do na vinë gjithë low cost, Shqipëria nuk e përballon dot. Rregulli ndërkombëtar i turizmit të qëndrueshëm thotë që një, po themi, një vend i caktuar që turizmi të quhet masiv dhe jo i qëndrueshëm, raporti është 1:3 ose 1:4. Do të thonë, një banor me 3 ose me 4 turistë, do të thotë ne duhet presim jo më shumë se 6 milion turist, në qovë se jemi 2 milion banor, dhe më thonë, dhe nëse presim 10, jemi minimalisht 1:5, nëse do presim 14 ose 15, apo 30, si që thotë ministri për, kryeministri për vitin 2013, bie 1:8 ose 1:7 ose 1:8. Dhe ne nuk jemi më over turizm, nuk jemi turizm masiv, ne jemi turizm katastrofik, që ti, dhe më thonë, komuniteti lokal, pra vëndasit, nuk do din ku të bëjnë pazar, ku të blejnë, ku të marrin shtëpi me qira. Ne e dim shumë mirë se sa shumë janë rritur çmimet e apartamenteve me qira, janë dyfishuar, pra nga 200 një apartament i rëndom në një lagje kudo të Tiranës ka shkuar 400 euro. Dhe kjo është e papërballueshme për studentët, për familjet e reja që duan të jetojnë në kryeqytet, që kanë braktisur qytetin atëre. Jo, e ka prishur, e ka çoroditur krejtësisht tregun. Tani flasim pak për çmimet. A ka një rritje këtë vit, paktën deri më tani, kryesisht, le ta marrim në të gjithë plazhin, në të gjithë Bregdetin, po kryesisht në jug. Atëre, situata është që ka rritje në krahasim me vjet, një pjesë jo e vogël e strukturave i kanë rritur çmimet deri në 30%, që është një kosto jo e vogël, pra për një familje të mesme e cila kërkon të shpenzojë, dhe është një rritje në shumicën e rasteve e pa justifikueshme për shërbimin që merë klienti, por, dhe kjo është një por shumë e rëndësishme, është një rritje justifikuar për rritjet e kostove të biznesit. Pra, ky biznes nuk i ka rritur çmimet ashtu kot se ju shkrep. I ka rritur për dy arsye kryesore. E para sepse janë rritur taksat. Taksat lokale janë dyfishuar. Taksat e plazheve janë dyfishuar. Taksat e fjetjes për turist nga 700 lekë janë bërë 2100 lekë. Do me thënë janë trefishuar. Taksat të tjera të shtuara, për shembull uji 200 lekë për kilometër, për metër kub, korrenti nuk e di sa ishte, 200 lekë për kilovator, dhe të gjitha këto që them, i kam të vërtetuara me shifra ose me statistika nga grupet e komuniteteve të biznesit, hotelet, agjensit, pra të gjitha bizneset që meren me turizm. Këtë duhet ta reflektojt më pas në shërbim, zonja Xhemani. Nuk ka si ta reflektoj në shërbim, sepse nuk mund të ofroj gjë tjetër. Pra, që të ofroj një shërbim, të shtoj një shërbim në rritjen e çmimit, ai duhet të ofroj, për shembull, për të mos diskutuar për çështjen e plazheve, sepse kjo është një tematikë më vete që është bërë shumë e nxehtë, për mua ka abuzim jo në rritjen e çmimit të dhomave. Sepse, ashtu si ka 300 euro dhoma në jug, ka edhe 50 euro dhoma. Pra, po të kërkosh
ti e gjen ofertën të larmishme, sidomos si vjet njëherë që ishte kjo, domethënë, pati rritje në maj, pati një ngërç, qershori ishte më mirë, korriku ka qenë më keq se qershori, që është absurde sepse korriku dhe gushti duhet të jenë gjithkohon plot, pra sezoni duhet të jetë në full option, po. Që ti të kesh mundësi që me këto 2 muaj të kompensosh diçka në muajt e tjerë që janë më të rrallë, pa folur për dimrin, pastaj i cili është krejtësisht zbuluar. Dhe rritja e çmimeve të dhomave duhet justifikohet me një shërbim plus. Për shembull, nëse ti merr çadrën 20 euro, duhet t'i ofrosh paktën një kafe, një bie freskuese, po që t'i ofroj këto, këto janë sërish shërbime me një kosto të caktuar. Ai e ka rritur çmimin që të justifikoj kostot e shtuara nga shteti. Po pra, po, më kupton? E kuptoj, po klienti këtë nuk e kupton. Klienti nuk do ta kuptoj, po prandaj pra jemi në ndërse dhe qeveria s'do ta kupton. Dakor, kjo do të përkthehet më pas në humbje të klientit për biznesin. Shumë bukur, po biznesi në këtë rast nuk ka mirë. Domethën, biznesi nuk do të arrisë çmimin. Është i detyruar në shumicën e rasteve të arrisë çmimin. Nuk po flas për pjesën abuzive. Autoritetet e taksave kanë ndodhur këtë kohë. Kan ndodhur këtë vit, po. Dhe vit për vit, në vend që taksat të ulen ose të kenë një marzh, po themi, përveç rritjes së taksave, a ka abuzime nga struktura të caktuara? Ka shumë abuzime në çdo sektor. Kjo është çështja, këto abuzime të shpërveç taksave. Ka shumë abuzime në çdo sektor. Por meqense përfituan shumë vjet, këtë vit le të themi le të përfitojmë akoma edhe më shumë. Ne që bëjmë pjesë tek le të themi grupi i kritikëve, megjithëse unë nuk e quaj vetën kritike, unë mendoj se jemi njerëz që e shikojmë realitetin pa dorashka në terren, pra nuk kemi nevojë as ta zbukurojmë më shumë se ç'duhet, as ta nxjim më shumë se ç'duhet. Ne përpiqemi ta sjellim ashtu siç është, që ajo që nuk shkon të ndreqet. Në momentin që ti i ke dhënë, pra ti si qeveri, ke dhënë më shumë leje për përdorimin e hapësirave të plazheve. Dhe ja u ke dhënë këtë gjë jo drejt për drejt hoteleve që e kanë të nevojshme si një shërbim. Pra, hotelet e vijës së parë të Bregdetit, që sigurisht në shërbimet e tyre të kenë përfshirë dhe plazhin. Çadrat janë dhënë si biznes më vete. Dikush merr 100 çadra me qira, pra një hapësirë ku vendos 100 çadra, i vënë gjitur e ngjitur që të përfitojë sa më shumë, i shet shtrenjtë, vendosë një beach bar aty ku një koktejl shkon deri në 15 euro dhe ai është një biznes. Po është e pandershme dhe jo korrekte në raport me rregullat e tregut, po. Që ti të shesësh 50 euro një çadër, ku s'ke investuar asgjë përveç blerjes së çadrës, dhe hoteli do duhet të shesë 50 euro një dhomë, kur ka detergjentët, pastrusen, taksa, tatimet. Shezoni dhe dhoma është njësojnë në çmime. Do me dhënë, ti të gjesh 50 euro, 70 euro, 100 euro një shezlon, dhe të kritikosh biznesin që shet 100 euro një dhomë, kur ajo dhomë do të justifikoj të ardhurat për të gjithë pjesën tjetër të shpenzimeve që ai ka, kjo është, do me dhënë, kjo është thjesht e pandershme. Por ama, kjo situatë është krijuar në mënyrë të tillë sepse shteti e ka lënë, pra, të lirë abuzimin. Nuk ka pse t'ia japi hapësirat e plazheve një biznesi. Duhet t'ia japësh hapësirën e plazheve hotelit që ta ofrojë si shërbim dhe pjesën tjetër ta lësh publike. Dhe kur themi publike, nuk e kemi fjalën mes kanaleve të ujërave të zeza. Bishbaret kanë rritur taksash sikur se hotelet? Natyrisht që kanë dhe prandaj kanë rritur edhe ata sepse të gjithë biznese janë. Kanë rritje taksash për hapësirën që marrin me qira për plazhe. Kanë pastaj pa folur për gjëra të tjera underground, rishfete pa fund, kështu kontrollet befasishme të skuadrave të taktimeve. Justifikohet një shezlon në Shqipëri deri në 100 euro? Pikërisht sepse nuk justifikohet, kemi ardhur deri në këtë pikë. Do me thënë, në këtë rast, i vetmi që është me mend në kokë dhe i kthjellët në gjykimet e tia është konsumatori. Konsumatori ja ka treguar qartë si vjet biznesit që kjo nuk shkon më. Pa. Pra ti nuk mund ta bësh një çadër 20 euro. Sepse një familje mesatare me 400-500 euro të ardhura, dy prindrit, ose edhe një ndim fëmije, po themi me 1 milion apo 1 milion e gjysëm lek të ardhura, nuk mund të përballoj shpenzime ku 20 euro kushton çadra, 10 euro parkingu, ose 5 euro parkingu, 5 euro një, ku diu, një shërbim tjetër, të shkosh në dyqan të blesh një shishe ujë, 2500 lek, dhe më thënë, Në Beach Bar e kishin gjuar dhe 6000 lek. Ka nga të gjitha. Ka nga të gjitha, pra ka dhe ujë 800 lek, një ujë qelë që ka, do me thonë 800 lek, që është absurd dhe fare, ti vërtet po shetë standartin, po standartin nuk shitet duke rritur të shmimet, shitet duke rritur shërbimin. Fjalla vjen, në gjukimin tim, në qofë se këto qadra do mbaheshin, pra do vazhdojnë të mbahen edhe vitin tjetër, që unë mendoj që do jetë vërtet një vetë vrasje. Në qofë se kryeministri i tha vlonjatve si vjet, ose bizneseve në përgjithësi që rritja e çmimeve që keni bërë është vetë vrasje, unë mendoj që lënja e çadrave ose lënja e plazheve në tërsi ose në pronësi të privatit që është as 70 me 30, po 90 me 10, po themi,
po numërojm dhe ato pak plazhe publike që ka Himara, Saranda, pak Vlora në Lungomare, pak Velipoja në qendër dhe pjesa tjetër që është kryesisht e pafrekuentuar, po i quajmë plazhe publike ato, po Gradecin për shembull, i cili është një kategori turisti i moshës tretë që shkon atje, por që kanë gjetur një zgjidhje sepse aq kërkesë ka në Pogradec. Pra aty ku kërkesa është e lartë, edhe oferta sigurisht rritet në çmim. Unë mendoj që nëse vitin tjetër nuk vendosin që plazhet të bëhen tërësisht publike me vetëm me kërkesën e hoteleve të vijës parë për plazhe, kjo situatë do jetë kështu siç është si vjet, në mos po më keq, sepse njerëzit nuk do ta përballojnë dot. Do të thonë, nuk kemi parë asnjë vit që të ulen çmimet e jetesës. Çmimet e jetesës, pra kosto e jetesës rritet çdo vit dhe indeksohet deri diku, domethënë, me rritjen e. Si mendoni se cilat janë pritshmëritë për gushtin? Dhe çfarë do të rekomandoni ju si 2-3 gjërat kryesore të cilat duhet me patjetër të përmirësohen? Përveç pjesës së hapësirës publike që sapo e thatë. Shiko, në radhë të parë një herë, ndoshta këtë fjali du të kshim të në që në vëllim bisedës, por me gjitha të nuk është asë një herë vonë. Është absurde që në vitin 2024 të diskutosh akoma për drita, për ujë. Nuk kemi asë një qytet përveç Korçës në Shqipëri që të ketë ujë 24 orë. A me ndonë do të që turisti i huaj të vi në Shqipëri nga Norvegjia, nga gjithë bota, sepse geografia e turistve për hirtës e vërtetës është jashtë zakonisht e larmishme. Kanë ardhur nga e gjithë bota, që nga Amerika dhe në Japoni, e në Kinë, në Koreën, ku të duash ti. Nuk e konceptojnë do të depozitën në majtë hotelit, nuk arrinë do të ta kuptojnë qëfar është kjo. Qa është kjo gjëja që rikëtu për para ose në cepto, ose generatori. Ikin dritat një gjëja madhe ka që atje që bënë yjë, nuk i konceptojnë do të fadromat që punojnë në mes të sezonit. Nuk i konceptojnë do të ujrat e zeza zbuluar rrethe për qarkë hoteleve në mjedise publike. Nuk i konceptojnë do të plehrat. Pra, edhe pse është bërë një punë e mirë deri diku, prap nuk është në nivelin që duhet, dhe me thonë, a duhet që në vitin 2024 të diskutojmë akoma për plehra, për munges totale të transportit publik, për ikje dritash nga 3-4 orë në epiqëndrat e turizmit, si që është Dërmiu, Saranda, ke sa të duash, nuk është, dhe me thonë, nuk janë nëzirje të situatës. Ka patur dhe ikje të dritave edhe këtë sezon? Nga 3-4 orë, në momentet më kyqe, në drek, kur vinë turistët hanë, në bazdite kur kthehen nga plazhi, dhe me thonë, ke mesaje në këto grupet e biznesit, vetëm se nuk flasin do se kanë frikë. Ja ka që thjesht është gjëja. Nuk denoncojnë do të, nuk flasin, nuk dalin do të me fityrë, me faqe. Disa për e tyre dhe dalin, do me thonë, por ata që dalin, fshikullohen. Jeni armiq, donit në zini sezonin, do me thonë, gjdo e vërtet që vjen nga tereni, në fakt, në vënd që të përkthehet në reflektim, ose vërtet në mbajtje shënim të këtyre, më thonë, mos e thuaj, pra mos bëj autokritik, nuk është e nevojshme ta thuash po ne do t'i bëjmë këto gjëra. Thjesht bëje. Ti e shikon, do të thënë, ka 5 vjet shëtitorja e Dërmiut. Dhe nuk është mbaruar akoma e Drimadësit. 1 kilometër me pllaka betoni është. Asgjë nuk është. Dhe nuk është bërë akoma. Punohet në mes të sezonit. Do të thënë, edhe pse ministria tha që nuk do lejohen absolutisht, ke video pafund të betonierëve që vazhdojnë punojnë në mes të sezonit. Këto janë disa nga ato pika që duhet. Këto janë ato pika që nuk duhet të diskutohen fare, por që ne po i diskutojmë edhe tani. Ne nuk duhet të diskutojmë për këto. Ne duhet të diskutojmë si të edukojmë biznesin që të mësojë të shërbejë. Pra, erdhi një fluks vjet, në gjykimin tim personal nuk e di për të tjerët, do besoj se do flasim në fund të sezonit, por mua vjet ka qenë kulmi dhe tani ka filluar rënja sepse ashtu siç u bë shumë reklam dhe erdhën shumë vizitor, një pjesë e madhe e tyre kanë mbetur të zhgënjur dhe nuk e nevojë mjafton ashtu siç dalin të mirat, pra videot me turistë lumtur e më thash, ashtu dalin dhe videot e tjera që thon. Padyshim. Shkojt mos e vizitoni Ksamilin në gusht sepse është plazhi është pis dhe super i populluar. Por mund vizitoni Himarën, mund vizitoni Dërmiun, për shkakun që janë hapësira më të bollshme, më të gjata, ku nuk krijohet i njëjti fluksi në Ksamil. Pra, nëse doni ta vizitoni Ksamili, vizitojnë në Qershor, në Korrik, në Shtator, që janë stin më të mira. Do me thënë, turistët njëri tjetrin përpiqen ta orientojnë për më mirë, jo me qëllimin për të nxirë Shqipërinë apo sezonin, por me qëllimin për të orientuar sa më mirë ofertën turistike, gjë që duhet ta bëjmë ne vetë. Do me thënë, ne si komunitet i biznesit ose i turizmit, sot nuk duhet ishim duke u marrë me këto. Ne duhet ishim duke u marrë me strategjinë e turizmit. Ku po shkojmë?
A duhet të ndërtojmë vila Druri në Alpe? Pra, a duhet I lejojmë të ndërtohen? A duhet të ndërtohet një 44-sh këtu dhe këtu tjetë një shtëpi dykatëshe e bukur private? Pra, ne duhet të diskutojmë strategjitë e turizmit, infrastrukturën publike, infrastrukturën urbane, ruajtjen e autenticitetit, këtë formulën e qëndrueshmërisë, pra kujt I thuhet, kush quhet turizëm I qëndrueshëm? Turizëm I qëndrueshëm quhet që prurjet në ekonomi nga turizmi të shërbejnë komunitetit lokal për rritjen e cilësisë jetesës. Kurse ne nuk kemi rritje të cilësisë jetesës nëpërmjet turizmit, përkundrazi. Kjo ndodh edhe në botë për shkak turizmit masiv, sepse kemi plot të raste në Barcelonë, për shembull ose në Itali protestohet vazhdimisht kundër turizmit masiv sepse janë rritur çmimet aq shumë për turistët, gjë që ka ndodhur edhe në Shqipëri, saqë komuniteti lokal nuk ka vend ku tri. Domethënë, mbylluni italianë në shtëpi se do vinë të huaj që të marrin apartamentet apo hotelet apo rrugët. Kështu që unë mendoj që që të diskutohet dhe të ndërtohet, biseda duhet të jenë konstruktive dhe jo armiqësore. Do të thonë, nuk e di pse qeveria duhet ta shikojë biznesin si armik, por edhe biznesi nuk e di pse duhet ta shikojë klientin si armik. Do të thonë, se edhe klienti tani e shef biznesin si armik pushuesi. Ai thotë, biznesi thotë, punë madhe forcë mos do vi vitin tjetër, se mos do bëjmë krushim me klientin. Edhe ja vë çmimet aq sa I duket atij e arsyeshme. Ndërkohë që qeveria në vend që të çojë skuadrat e tatimeve për gjoba ose për kontrollet befasishme për një kupon tatimor, le të çojë njëra të rrugën, le të çojë njëra të transportin publik. Bëhet, domethënë, e qartë. Bëhet çështja gangren për probleme të cilat mund të zgjidhen me pak vullnet të mirë. E me gjitha të një bilans në do të bëjmë edhe në fund Shfar të këti sezonit. Shfar mund të bëjt për gushtin? Po, biznesi e bëri të tijë, një ulit shmimet se e pa, do me thënë që I kishte ngritë shumë dhe njësa do t'i vlej. Nga se kishte halin Nuk ka rëndësi arsyeja, rëndësi ka rezultati. Sepse, për qëfar po flisnim deri tani, unë mendoj që rehabilitimi sa tjeti mundur i situatës, pra të mos lejohen betonieret të bëjnë zhurmë, të përmirsohet sa tjeti mundur transporti publik, ky kontingjent ose kjo popullat që nuk shkon sot në plazh, nuk shkon se nuk e përballon dot më me kosto, por të kishte transport publik nga Tirana në Durrës, nga Durrësi në Kavaj, nga Kavaja në Bashtov, ku diun, po them në Spile, që janë plazhe masive. Nga Vlora në Himar, nga Himara në Porto Palermo, nga Porto Palermo në Borsh, të ketë një linjë të përhershme urbane, mos I lihet në dorë vetëm ku diun, asaj linjës sporadike ose dy autobuza nisen në ditë nga furgonat ose furgonat vegjël, domethënë nuk është kjo zgjidhja. Pa llogaritur trenin që edhe në këtë gjendje që është treni, po të vendosësh një linjë sikur dy herë në ditë, domethënë një herë paradite dhe një herë në drek, dhe pastaj dy të tjera në kthim, ashtu siç ka qenë dikur, sepse linja e trenit që çonte Tiranasit në Durrës ka qenë masive. Okej, ishte i vetëm mjet transporti, por edhe sot përveç makinave private s'kemi gjë tjetër, domethënë. Kështu që unë mendoj që mund të zgjidhen 2-3 gjëra për këtë sezon dhe pastaj me mend në kokë për sezonin tjetër, nëse duam vërtet që turizmi të rritet dhe të futet në shinat e qëndrueshmërisë. Kështu që një tjetër bilansin do ta bëjmë edhe në fund të këtij sezoni, kur ai të përfundojë. Me shumë kënaqësi. Ju falenderoj shumë zonja Xhemani. Hamasi po përgatit atë që e quan një ditë zemërimi në rripin e Gazës kundër Izraelit pas vrasjes e liderit politik, administrata amerikane është e bindur se Irani do të kryej një aksion hakmarrës në ditët në vijim, ndërsa kompanitë ajrore po shmangin lindjen e mesme. Lideri I tyre është shuar, por zemërata e Hamas është ndezur. Grupimi palestinez që vepron në Gaza bëri thirrje për lutje për shefin politik Ismail Haniyeh, të vrarë në Iran dhe për një ditë zemërimi kundër Izraelit. Kjo vjen në ditën e lamtëmirës së fundit me funeralin në Katar, ku jetonte dhe vepronte prej kohësh lideri politik I Hamasit. Irani vazhdon kërcënimet dhe përgatitjet për një hakmarrje të mundshme dhe të ashpër ndaj Izraelit, shtet të cilin e akuzon për vrasjen në Teheran. Në muajt e fundit Izraeli ka shkaktuar lumenj gjaku dhe shkatërim në rripin e Gazës, dhe tani ka shtrirë gamën e krimeve në Beirut, Teheran dhe Jemen,
Nëse kriminalët dhe terroristët nuk do të ndalen, do të vendosin në rrezik sigurinë në rajon dhe botë, thekson ministri jashtëm iranian Ali Bagheri Kani. E gjithashtu zhvilloi biseda me homolog nga Rusia dhe vendet arabe për vrasjen e Haniyeh, duke konfirmuar qëndrimin se shteti hebre është fajtor. Administrata amerikane është bindur se Irani do të sulmojë Izraelin në ditët në vijim, kështu raportojnë mediat, duke cituar tre burime serioze pranë Pentagonit. Për këtë arsye, presidenti Joe Biden zhvilloi një bisedë me kryeministrin izraelit Benjamin Netanyahu, duke i ofruar angazhim për garantimin e sigurisë, por gjithashtu kërkon përpjekje të mëdha për uljen e tensioneve. Presidenti turk Recep Tayyip Erdogan, që ka shpallur ditë zi në vendin e tij për liderin e Hamas, bisedoi me homologun Biden, duke u pajtuar që vrasja e Haniyeh ka larguar vendosjen e paqes në Gaza. Jam shumë i shqetësuar për situatën. Ne kemi bazën për një armë pushim. Palët duhet e ecin për para dhe duhet ta bëjnë tani. Vrasja e Haniyeh nuk ka ndihmuar as pak në këtë drejtim. Situata në lindjen e mesme dhe frika për një zërim të luftës ka bërë që hapësira ajrore të mbyllet dhe të ketë pezullim të fluturimeve për në Izrael, Liban, por edhe në Iran. Një masë e tillë e ka ndërmarrë ITA Airways në drejtim të Tel Avivit, pasuar nga Lufthansa dhe Suisse. Khaled Mashal është lideri politik i Hamasit, i cili fillimisht do të mbajë rolin përkohësisht përpara se byroja të vendosë zyrtarisht për pasuesin e Ismail Haniyeh të vrarë në Iran. Ai mban ofkën martir i gjallë pasi shpëtoi një atentati nga Mosadi izraelit, ndërsa vlerësohet se nuk ka raporte të mira me Iranin. Pasuesi është paraardhësi. Hamas ka zgjedhur Khaled Mashal, që udhëhoqi grupimin përpara Ismail Haniyeh të vrarë në Iran nga viti 1996 deri në 2017 si liderin e ri politik. Kështu raportojnë mediat ndërkombëtare që citojnë burime nga Turqia, të cilat konfirmojnë se politikani pragmatist do të mbajë atë rol në mënyrë të përkohshme në pritje të zyrtarizimit nga byroja politike. Mashal ka qenë gjithmonë më shumë interesuar për aktet e brendshme balancuese sesa në terren apo në operacionet ushtarake, mbi të cilat i vetmi zë që dëgjohet sot është ai Yahya Sinwar, organizatori të masakrës së 7 tetorit. Një pragmatist që nuk i pëlqen kompromisje, por kufizojnë atë analistët izraelit dhe palestinez. Ministri i jashtëm turk Hakan Fidan e telefonoi së fundmi për të folur lidhur me vdekjen e Haniyeh dhe për lëvizjet e radhës të Hamasit në negociatat për armë pushim në Gaza dhe lirimin e pengjeve. Jo rastësisht, Mashal ishte bashkë me liderin e ndjerë të grupimit palestinez në vizitën e fundit në Ankara për të takuar me presidentin Erdogan. Ai ka lindur në një fshat të bregut perëndimor jo larg nga Ramallahu, por është rritur në Aman të Jordanisë, ku u transferua pas luftës 7 ditore. Mashal jeton prej vitesh jashtë, ashtu si të gjithë liderët politik të Hamasit që kanë detyrë të ruajnë marrëdhëniet me aleatët. Por ndryshe nga Haniyeh dhe Khalil al-Haya, ai nuk ka raporte të mira me Iranin dhe me Hezbollahun, që i kritikuan mbështetjen për pranverën arabe dhe rebelët sirian. Në vitin 1997, Mashal i mbijetoi një atentati për vrasjen e tij nga dy agjentë izraelit të Mosadit në Jordani, që e helmuan atë. U desh ndërhyrja mbretit të Jordanisë dhe presidentit të atëhershëm të Shteteve të Bashkuara të Amerikës për të bindur Benjamin Netanyahun që të jepte antidotin. Ky episod i dha Mashal në ofkën e martirit të gjallë dhe i mundëson që të ngjisë edhe njëherë shkallët e leadershipit të Hamasit. Me të në krye, grupimi palestinez fitoi zgjedhjet në vitin 2006, gjithashtu është përfshirë disa herë në negociata me Izraelin. Të burgosurit e liruar në burgjet ruse dhe amerikane kanë arritur në shtetet respektive pas shkëmbimit më të madh që prej luftës së ftohtë. Ata janë pritur me përqafime dhe lot nga liderët e vendeve Joe Biden dhe Vladimir Putin. Kjo ishte për të frymarrja e lirisë, e munguar prej shumë kohësh. Përqafime, lot gëzimi dhe përsëri përqafime të gjata. Ishte kjo pritje që u bë të burgosurve amerikan pasi prekën tokën e Shteteve të Bashkuara, të mundësuar nga shkëmbimi më i madh i pengjeve politik me Rusinë, që prej luftës së ftohtë. Gazetarët Evan Gershkovic, Alsu Kurmasheva dhe ishmarinësi Paul Whelan u pritën nga presidenti Joe Biden dhe zëvendësja e tij Kamala Harris në bazën ushtarake të Maryland. Më pas u ribashkuan me familjarët e tyre.
Marveshja mes Perëndimit dhe Rusis sondi lirimin e 24 të arrestuarve nga 7 vendet të ndryshme, mes tyre pati edhe Minoren. Kreu i shtëpisë së bardh falenderoj aleatët që kontribuan në rifitimin e lirisë së të burgosurve. Nuk ka asgjë për te kapaciteteve tona nëse punojmë së bashku. E mbajta fjalën, aleancat bëjnë diferencën, ata u ngritën dhe shfrytëzuan rastin për ne. Kjo kishte shumë rëndësi, jemi të kënaqur që janë në shtëpi. Lot gëzimi, por më pak përqafime, pati edhe në Rusi. Presidenti Vladimir Putin doli personalisht në një aeroport të Moskës për të pritur të burgosurit e tij të shkëmbyer me Perëndimin. Së pari dua t'ju uroj të gjithëve përkthimin atdhe. Tani dua t'ju drejtojmë juve që jeni të përfshirë drejt për drejt në shërbimin ushtarak. Dua t'ju falenderoj për besnikërin ndaj betimit, detyrës dhe atdheut tuaj, që nuk ju ka harruar për asnjë minutë. Dhe tani ju jeni të nominuar për çmime shtetërore në shtëpi. Ju faleminderit shumë. Negociatat për lirimin e të burgosurve zgjatën më shumë se 18 muaj dhe besohet se mbaheshin peng nga kërkesa e Moskës për kthimin e vrasësit Vadim Karsikov, i cili po vuante një dënim të përjetshëm në Gjermani. Ndër personat e liruar nga Rusia është edhe disidenti Vladimir Karamurza, që mbante dy shtetësi, përfshirë atë britanike. Do të flasim më shumë për këtë ngjarje, por jo vetëm, edhe për situatën në lidhjen e mesme pas vrasjes së liderit politik të Hamasit Hanie. Me mua në studio është pedagogu Dritan Hoti. Mirëse edhe Dritan, faleminderit shumë që e sërish në A2 CNN. Rusia, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por dhe shtetet të tjera kanë kryer këmbimin më të madh të burgosurve që nga lufta e ftohtësh. Ne ndoqim një pjesë nga materiali shpjegues se çfarë realisht ka ndodhur. Përse konsiderohet i tillë dhe si erdhëm deri këtu? Çfarë ka ndodhur? Çfarë tratativash janë ndjekur? Shiko, është i tillë sepse është një shkëmbim, ata quajnë swap në anglisht, masiv që ka ndodhur. Ka pas dhe era erës gjatë luftës sot kanë qenë praktika, kur ishin në dy kampe dhe rivaliteti ideologjik, ku spionazhi ishte primar në ato që quajnë veprimtarinë e subversionit, dhe ka pas në mënyrë permanente, por ndoshta nuk është folur shumë, ka qenë rasti i Rudolf Abel, koloneli KGB-s që ishte drejtonte jetën e spionëve të Manhattanit, që ishin spionët atomik, nëpërmjet cilit Bashkimi Sovjetik vodhi formulën, e shtiu në dorë formulën për thamore, u shkëmbye me një pilot amerikan që fluturoi mbi territorin sovjetik. Por këtë radhë jemi në kushtet e luftës, jo të luftës sot, po të jemi të një bote teknologjike, po që janë rikthyer, sidomos përsa i përket marrëdhënies me Rusinë, ideologizimi i politikës jashtme. Kemi të bëjmë me një praktikë të Vladimir Putinit, i cili e përdor në mënyrë gjakftote, të kalkuluar, që nënkupton ndalimin e qytetarëve perëndimor me qëllim që të përdoren si një monedhë shkëmbimi me qytetarët rus, ose një pjesë janë agentë të FSB-s që kanë vepruar, ose aktivistë ideologjisë ruse në vendet e perëndimit. Ishte edhe rasti i lordit luftës që Viktor Butch u shkëmbye me një atlet amerikan. Në këtë, në rastin më të fundit që kemi praktikë Putinit, nuk është e Shteteve të Bashkuara, por ne kemi një këmbim të dy anshëm. Patjetër, po ky ka pas era erës të burgosurit në Rusi, nuk është se janë mund të jenë një pjesë e tyre përfaqësues të shërbime inteligjence amerikane, po jo detyrimisht të gjithë janë dhe këtu është ajo anë artificiale e procedurës së Putinit ndalon, i burgos madje i dënon dhe po mandej fillon një proces negociatash, siç është rasti në fjalë, ku Agjencia Qendrore e Inteligjencës CIA ka luajtur një rol primar dhe shkëmbimi përfshiu ishte në një mënyrë, po e quajmë në një formë sinergjie, përfshiu disa shtete perëndimore. Kemi Gjermaninë, ku është rasti Vadim Kasikovit, njeriu, një kolonel i FSB-s dhe një që vinte, kishte punuar dhe vitet e fundit KGB-s, që është njeriu që ka eliminuar fizikisht një lider nacionalist çeçen, për cilin Putini, lirimi i tij kishte vendosur një rëndësi të veçantë. Është rasti Jevan Gershkovic, gazetari Wall Street Journal, Paul Whelan, i cili disponon të tre nacionalitete, amerikan, kanadez dhe atë zelandës të re, ish marins amerikan të dënuar me 16 vite burg. Është rasti i ati që quhet oponenti të regjimit, Vladimir Karamuza, që rus, një gazetare e Radio Free Europe, Radio Evropa e Lirë, që kishtë botuar një liber denoncus për luft në Ukrajin, por problemi që ndronë pasi, po të shikojmë,
mënyra si u operua për të arritur në shkëmbimin e të burgosurve nga ana të gjitha palëve, mm-hmm. pasi kemi të përfshirë Amerikën dhe Gjermaninë plan të parë, kemi Slovenin ku një çift rus ka vepruar atje, në petkune e të qenit akademik, por në fakt ishin agent FSB-s dhe mblidhin informacione, ka qenë rasti i Norvegjisë ku një agent tjetër rus ka shërbyer në i kamufluar si, me pasaportë braziliane, por rasti më problematik, më i vështirë ka qenë ai shkëmbimi i Vladimir Kasimovit pasi Gjermania aktualisht është një shtet demokratik. Dhe po të nisemi nga ligjërata narrativa e Putinit, i cili e ka mbështetur luftën në Ukrainë ndër të tjera edhe në një justifikim të një nazifikimi të elitës Ukrainës dhe Zelenskit, kemi sot lirimin e një agenti të FSB-s pikërisht nga Gjermania, me kërkesë speciale ose të posaçme të presidentit Biden, i cili i ka kërkuar personalisht Scholzit që ta kryente këtë. Tani vetëm të kuptojmë diçka. Shkëmbimi bëhet pasi këta të burgosur i kanë mbaruar vitet e dënimit? Nuk kanë mbaruar, pasi Ivan Gershkovic ka vetëm... Pra, ka një marveshe për të mos e përfunduar dhe rinë fund, si? Paul Whelan ka vetëm 4-5 vite në burg, Ivan Gershkovic ka vetëm një vite gjysë, Vadim Kasimov ka vetëm pak vite në burg. Pra, është bërë procesi gjysor, Dritan? Janë dënuar? Është dënimi? Po. Dhe pas këtyre tradativave, këtë dënim është lënë përgjysëm? Madje në fillimet e tij, nuk është lyer as 10%, 20%, kjo përbën atë anën spektakolare, po quajmë të shkëmbimit të pengjeve, po quajmë pengjeve ose të burgosurve politik, që është një shkëmbim masiv i ditëve tona dhe pse thuhet që nga lufta e ftoftë gjatë këtyre viteve nuk ka patur apo? Ka pas në fillimin, pakës në fillimin e viteve 90 në një shkëmbim, por nuk ka pas shkëmbime të natyre masive. Në fundin e viteve 80 ka qenë shkëmbimi më i madh, por gjatë gjithë luftës sot kanë pas shkëmbime permanente ose konstante ndërmjet agjendëve, kryesisht të perëndimit të CIA-s dhe të KGB-s sovjetike. Që do të thotë për të arritur deri këtu, negociatat kanë marrë vite e vite. Apo muaj e muaj të paktën pasi ishte parashikuar që të lirojë edhe Navalni, por ai vdiq në një Siberi, në një, ishte një kamp, dhe bëjqua një koloni penitenciare në Siberi, por edhe emri ti ka qenë i përfshirë në fillimet e negociatave të fsheta ndërmjet agjensisë inteligjente, pra qendrore të inteligjencës që është CIA, dhe mandej autoriteteve ruse, FSB-s shërbimit federal të spionajit rus, dhe ka qenë me degzime pas janë përfshirë për ripërsëris disa shtete, dhe epicendra ka qenë Gjermania, nisur nga rëndësia që Putini jepte Vadim Kasimovit, një që ka qenë antar i forcave të elitës, të një unitetit të elitës së FSB-s. Por ka një problematik Brunat, pasi në aspektin diplomatik, po e përsëris, se përmenda diplomatik, kjo është cilësuar si një lloj arritje e diplomacisë nga Biden dhe Kamala Harris. Por kjo ndodhi, u fut, pra u përfshi Kamala Harris, pasi Putin e kreu këtë, pasi Biden u dorëhoq si kandidat i demokratëve. Mm-hmm. Nëse Putin do ta kryente këtë, dhe Biden do të ishte sërish kandidat, do të përftoj si një arritje spektakulare e presidentit dhe kandidatit Biden. Dhe kështu, ndoshta, në bindjen e intime, Trump është kandidati, do me thënë, i preferuar i Putinit, dhe në kushte tjera, po e ripërsëris, nëse Biden do të ishte kandidat, nuk do të kishte ndodhur. Por meqense Kamala Harris ju asociua kësaj sipërmarrje vetëm orët e fundit, pas nuk ka qenë shumë aktive, ai pranoi në vigjilje zgjedhjeve amerikane Putin që të realizonte këtë. E dyta hap çel siparin e interpretimit të një marrëveshje ndërmjet Perëndimit dhe Rusisë. Edhe për zgjidhjen e konfliktit në Ukrainë që është një natyre ambivalente, komplekse, dhe mendohet që Perëndimi, si që procedoj me këtë shkëmbim masiv të burgosër politik, mund gjej një mënyrë sine qua non, me qëllim që të mbërjet në një proces të gjerë paqe, por kjo do të thotë që e humbura e madhe do të ishte Ukraina, pra se do të ishte në pozita defavorizuese dhe do të ngrinte një problem etik dhe filozofik, a është gjendje Perëndimi që të konfrontohet me atë që quhet autoritarizmin e Vladimir Putinit, pra janë diskutime që pasojnë me orë
Në më thënë, disa orë pas i ka ndodhë shkëmbimi masiv. Rusia, shtetet e bashkura dhe shtetet e tjera. Norvegia. Pra nga të gjitha këto shtete, Rusia, deri më tani ka qenë më e vështirë që të binte dakord po pa tjetër, sepse në gjithë të proces shkëmbimi. Rusia dhe Amerika dhe Gjermania, pasi e para një Rusia me Amerikën ka numrin më të mëdhenj të burgosurve. Mm-hmm. Pra që janë të burgosurit reciprok. Amerikanë, Rusi, edhe Rus në Amerikë, por ishte rasi Vadim Kasimovit, si kishte kryer një krim, vrasje, dhe një shtetës së drejtës, siç është Gjermania, ishte shumë e vështirë, duhej ndërhyrja personale kancelarit Scholz, dhe në këmbim të tij u lirua Rico Krieger, një gjerman i cili ishte dënuar, pra kundër tij ishte shpallur dënimi, më duket me vdekje në Bielorusi pasi dyshoi që kishte dashur të vendosë eksploziv përdorë të lëndë shpërtyse. Dhe pati një, që quhet një shkëmbim simetrik, burgosurit rus, u këthyën Rusi, ata Amerikanë në Amerikë, edhe dy Gjermanë, duket, kanë qenë, janë këthyër në, okay, në Gjermani, dhe pasaj ishin të burgosurit rus, Sloveni, në Norvegji, dhe komponenti tret është Turqia, pasi ka, vendi shkëmbimi të ras ka qenë Turqia, që përforcon atë qëndrimin e baraz larguar të Erdoganit, ka qenë një vend. Pra shkëmbimi ka ndodhur në Turqi. Në Turqi. Mm-hmm. Edhe ka qenë një vend, ka qenë një vend që ka luajtur një rol mediator ndërmjet, si kemi diskutuar bashkë, mm-hmm, për gjatë më shumë se 2 viteve të konfliktit në Ukrainë, në planin ushtarak, po dhe në planin gjeoekonomik, pra gjeopolitik dhe ekonomik, pasi çështje drurit e drithrave, zhbllokimi i disa porteve që lidhen me detin e zi, që mbajshin penguara nga Marina Ruse, dhe në këtë rast simbolizmi i Turqis të regon për një pozit të baraz larguar të presidentit Erdoğan për kundrejt perëndimit edhe Turqi, edhe Rusis, ose regjimeve autokratike, por ky qëndrim nuk është i baraz larguar përsa i përket retorikës ti në lindjen e mesme. E qartë, duhet flasim pak tani bashke dhe për situatën në lindjen e mesme. E përmenda Erdoğan në lindjen e mesme, do të përqëndrojmi edhe më shumë. Si pas medjave prestigjoze, Izraeli po përgatitet për hakmarje Irani për hakmarje pas vrasjes së liderit palestinez Islam Haniyev Ismail Haniyev në Iran. Sigurisht që përgjegjes për këtë është bërë Izraeli, edhe pse nga kjo e fundit deri më tani nuk ka një marrje përgjegjësie, nuk ka ndonjë koment lidhur me këtë. Por shumë mirë thati. Frika, shqetësimi është nëse do të ketë një hakmarje të menjëhershme nga ana e Iranit. E para një është për përgjegjësi Izraeli, po nuk ka pas reagim, ka qenë në praktikën e shtetit hebrej, eliminimi atyre që quhet armiq potencial të shtetit Izraelit, ka pas një artikull vetëm para 2 ditësh La Repubblica, lista e Mossadit, unë e lexova italisht. Mm-hmm. Dhe ka qenë që në vitet 60 një praktikë e tillë, nëse dikush quhet armik potencial i shtetit Izraelit, nisur nga kushtet ekzistenciale në cilat jeton të shteti hebre, ka pas tentativa ose ka pas dhe eliminime fizike, kështu është proceduar me shkencëtarët që shkuan të ndihmonin Egjiptin për ta pajisur me armë bakteriologjike, kështu është proceduar në lidhje me ata që janë eliminuar, pra terroristët që morën peng dhe vran atletët e prenj, operacioni, mm-hmm, The Wrath of God, zemrimi i Zotit, kështu po proceduhet edhe pas 7 tetorit, ku drejtori Mossadit David Barnea u shpreh një ose dy ditë më pas 7 tetorit të vitit shkuar, ata që kanë marrë pjesë në eliminimin e 1200 hebrejve izraelitëve të pafajshëm kanë firmosur dënimin me vdekje. Dhe erdhëm në këtë kontekst, por simbolika është eliminimit Ismail Haniyes, që ka qenë lider, domethënë ka pas një karrierë ngjitje që nga vitet 80 brenda çështjes palestineze, ka qenë dhe një lider ideologjik, por ka qenë operacional edhe diplomatik me pasaport, vepronte ndërmjet Iranit dhe Turqisë, kishte dhe pasaport turke. Simbolika e eliminimit në Teheran do thotë që është sfiduese për Iranin. Dhe sfida kryesore i drejtohet presidentit Masud Pezeshkian, si e quajnë, që është zgjedhur kohët e fundit dhe ishte investiturë e tij. Pasi ai u zotua për një qëndrim tisi më të modifikuar, më të zbutur të Iranit në lidhje me Shtetet e Bashkuara apo dhe me çështjet e lindjes mesme, dhe ky eliminim ndërpret një angazhim të tillë të presidentit iranian në kushtet kur Mollah dhe Ali Khamenei kanë një pushtet fort ideologjik dhe politik. E dyta ka të bëjë me a do të jetë një kundërpërgjigje ushtarake, jo, ne pam
që Irani edhe kur kundërpërgjigj ato misilet edhe dronët e tij donin orë të tëra të mbërinin do të jetë mendoj si po paralajmërojnë nga agjencitë e inteligjencës një kundërpërgjigje e tipit akmarës po të rufeshëm pra të operacionet që mund të ketë orga operacione të një natyre terroriste ose ekstremiste pra aeroporte duhet jenë alarm më, shumë të fuqishme se hakmarja ose se reagimi herës fundit me misilet ato ishte një, ajo ishte një diçka në nivele në nivele të ekzibicionit ishte një luftë ishte një luftë kështu një goditje deri diku e paralajmëruar, po disi e çuditshme me në nivelet e ekzibicionizmit. Paralajmërohet dhe parashikohet një hakmarrje më e fortë, më e fuqishme. Jo janë hakmarrje të stilit që ato që quhen fraksionet armatosura në Iran kanë aplikuar, e një stili radikal po të rufeshëm. Por kjo e fut nëse vazhdon. Të rufeshëm brenda territorit të Izraelit? Jo, brenda po mund bëhet edhe jashtë territorit të Izraelit ku ka përfaqësi diplomatike, ku ka interesat e Izraelit nuk dihet ajo, sepse pra është në nivel hipotetik, edhe vetëm ato ne i referohemi gjithmonë informacioneve që përcillin media ndërkombëtare. Po, edhe paralajmërimet e agjencive të inteligjencës, të qendrave të spionazhit, por kjo precipiton sërish rajonin në një përkeqësim ashpërsim të marrëdhënieve. Pra, është përthellohet kriza dhe mandej do të jetë kriza dhe konflikti do të jetë i qëndrueshëm. Pra do të bëhet si një lloj konstante dhe pastaj do të ketë një rrezik jo vetëm rajonal, po do të kaloj do të kaloj edhe rajonin. Do të ketë një përfshirje më të madhe të Hezbollah. Hezbollahu një pasi Hamasi ka, domethënë është po e quajmë i dërmuar pas eliminimeve, mendohet që është eliminuar dhe Muhammed Deif, një ruhi ose ata e quajnë. Ne po them edhe këto strukturat e tjera. Po Hezbollahu po do të ketë do të vazhdoj ajo që quhet konflikti, spirali e konfliktit. Domethënë hakmarrja ushtarake që quhet, do të vazhdojë dhe kjo gjithmonë ku ka luftë, domethënë precipiton jo vetëm pjesa aktorët që janë përfshirë shtetror dhe jo shtetror, por rreziqet mbartin edhe një, domethënë mbartin edhe një paparashikueshmëri për rajonin ku ndodh atë, por jetëm çdo për ta përfunduar, e presin ditë vështira Izraelin. Patjetër nuk është se presin ditë vështira, ata kanë 8 dekada që janë, kanë bërë 5 luftra me vendet arabe, kanë më shumë se gati një vit që janë në një konflikt ushtarak me Hamasin, tashmë me Hezbollahun, kanë pas. Pra po më thua që kjo nuk do të ketë asnjë ndikim te Izraeli? Jo, jo, shiko, ai do të presi ditë vështira, do të përforcojnë gatishmërinë ushtarake, vigjilencën e spionazhit të inteligjencës izraelite, por ditë vështira ata janë kushtet e një, do të quajmë të një sfide ekzistenciale prej disa dekadash dhe elitat ebraike, ushtarake, politike dhe spionazhit janë formatuare, kanë imunitetin psikologjik për t'i suportuar, për t'u marrë me këto sfida. Prandaj nuk është se presin Izraelin, presin dhe gjithë rajonin, pra që të jetë një situatë tensioni të vazhdueshëm prej të cilës nuk përfiton askush, pasi mund të ketë një quhet një shtrirje të kompasit të rrezës krizës, jo vetëm në nivel rajonal, por dhe përtej tij. Dritan Hoti, falenderoj shumë për bisedën, për analizën që zhvilluan së bashku. Si për e. Shkëputemi për një hapësirë publicitare, sërish pas pak bashkë.
E premtja shënon dhe ditën e fundit të fushatës për zgjedhjet e së dielës në Himar, në krah të kandidatit socialist Vangel Tavo, kryeministri Rama I krahasoi himariotët me baskët në Spanjë. Rama tha se partia që drejton nuk vjedh vota, por lufton me të gjitha strukturat partiake për të arritur fitoren. Në kadastr ka filluar digitalizimi për Himar. Pra, besoj që mbas tetorit do fillojmë pak në pak edhe procesin tjetër edhe gjithçka do shkojë në vend të duhur. Pas Gramoz Ruçit, ky është I dyti që ka numeratorin më të gjatë telefonit. Edhe është absolutisht si Gramozi që po I çon mesazh direkt me një telefon. Edhe po diskutonin gjithë historinë. Çka janë Mariotët në fakt? Edhe si kanë pasur marrëdhëniet, qoftë me Tiranën, qoftë me Athinën, qoftë me të tjerë. Dhe në fund fare Konkluzioni është po aji, janë I Mariot, janë si Korsikanët, janë si Baskët, janë komplet gjë tjetër, gjëja që nuk kam për në e kuptuar dhe s'kam për në e pranuar kur, kur del aji atje, e thot do bëjmë tërmet, kur del kjo tjetëri këtu, e thot do bëjt breshër, kur dal unë dhe them shifra, këta kujtoj, se ne kemi ndarë legët edhe I kemi blerë vota, që është I çmenduri. Ne, ndërkohë, kemi sistemin që ne e dim paraprakisht rezultatin për shkak të kontakteve dhe për shkak të sondazheve. Ne kemi bërë sondazhe këtu dhe një marë. Nga ana tjetër, Petru Gjikuria I koalicionit opozitar bashkë fitojnë të regon planet e ti për Himarën, teksa thotë se do të zbatoj programin e Alfred Bellerit, a I thekson se me këthimin nga Amerika e ka gjetur vend lindjen plot problemet të cilat angazhohet që t'i zgjidhë. Me Dhermiun jam I lidhur dhe vi gjdo vide nuk jam shkëputur asnjëherë nga problemet e Dhermiut. Himara sot është një perlë turistike e cila tani është në kolaps. Infrastruktura, për shembull ujërat e zeza po ti shikoni dhe nga ana tjetër derdhe në det, edhe ka një mal problemesh mund të them me abuzimet me tokat, edhe me të gjitha problemet që ka shkaktuar pushteti vendor. Tani jemi në një betejë që ka filluar një vit e gjysmë për Himarën, edhe arestimi I padrejt që I është bërë kryetarit të zgjedhur të Himarës Fred Belleri dhe këtë betej ka ardhur koha që t'i shkojmë në fund dhe fitojmë. Padrejtësia dhe mos zbatimi ligjit kushtetues dhe pushtimi I bashkisë për 15 muaj sigurisht që më penalizonë sepse sot përball kam një administrat, gjithë administrata shtetërore ka zbritur në Himarë, gjithë administrata e bashkisë ka zbritur këtu në Himarë, po unë alianca ime me qytetarë dhe himariotët që kam bidhje se do të bëjmë më të mirën për Himarën. Unë të them të drejten për balë kam Vangel Tavon, por dihet që pas ti është Rama me gjithë pushtetin, me administratën publike, me funksionar politik që vinë për ditë dhe përpiqen të blejnë ose të ndryshojnë votën e himariotëve që me të thënë të drejten nuk do të arrinë dot sepse asë një gjë nuk I trëmbë himariotët dhe kanë provuar që himariotët nuk trëmbim. Këto kërcenime dhe këto gjiro që bëjnë lartë e poshtë I bëni himariotët më të fortë. Unë për Himarën tashmi evropiane do zbatoj programin e 14 maj të 2023-in I cilë u votua nga Himariotët një programi për punuar mirë nga Zoti Fred Belleri, të cilët edhe ne si Shoqat Himariotën Amerikë kemi kontribuar, dhe është një program që u votua, një program fitues, që do jetë program në shërbim të qytetarve dhe të shumicës e Himariotëve. Tani, nga dita e parë në zyrën e kryetarit të bashkisë, vendimet që do të dalin nga ajo zyrë do jenë në favor dhe në mbrojtje të qytetarëve të Himarës dhe të grupeve të interesit. Dallim të madhë në këto 13 vite me vendimet që mereshin nga qeveria, nga lartë, edhe këtu në bashki vetëm që firmosishin nga kryetari. Do të ketë një kuilibër të investimeve duke patur fokus ruajtjen e natyrës dhe interesin e qytetarëve të Himarës. Aktualitetin politik të ditëve të fundit do të analizojmë në këto momente në një intervistë me gazetarin Albi Xhunga. Albi, përshëndetje, mirëserdhe në 2 CNN. Përshëndetje, Brona, faleminderit ty për ftesën.
Faleminderit, do doja fillimisht të ndaleshim pak tek zgjedhjet që do të mbahen të dielën në Himar. Sot është dita e fundit e fushatës, nesër heshtje zgjedhore dhe të dielën Vangjel Tavo do të jetë përballë Petro Gjikurias. Duke patur parasysh gjithë kontekstin politik, por jo vetëm të zgjedhjeve të Himarës, të asaj se çfarë ka përfaqësuar Himara gjatë gjithë këtyre muajve të përplasjes diplomatike mes dy vendeve fqinje, mes Tiranës dhe Athinës zyrtare. Si shikon këto zgjedhje? Përse kanë marrë kaq shumë rëndësi? Po, kanë marrë rëndësi, Bruna, pikërisht për këto arsye që ti the, domethënë sepse zgjedhjet në Himarë të rroqën vëmendjen dhe të Athinës zyrtare. Dhe duhet thënë, domethënë që Athina zyrtare i përdori zgjedhjet në Himar për zgjedhjet në Greqi, në fakt. Domethënë është skenë e vjetër kjo, përdoret politika jashtme për politikën e brendshme. Në këtë kuadër Athina zyrtare kandidoi dhe Fredi Beleri, një dënuar në Shqipëri, aktualisht i burgosur për në Parlamentin Evropian dhe i fitoi. Domethënë ky është konteksti, ndërkohë që këtë herë në këtë zgjedhje të dyta unë e shoh më të shkrehur palën greke, sepse shikojnë që i kanë zero shanse të fitojnë. Atëherë, në qoftë se me Fredi Belerin u tentua një puç elektoral, i cili ishte sjellja në autobuz emigrantë shqiptarë të zonës për të votuar për Fredi Belerin nga njëra anë, dhe blerja e votës i Makriotëve nga anë tjetër. Dhe Fredi Belerin shkoj shumë afër fitores, sikur të mos ishte ai hetimi i strukturës posaçme antikorrupsion, apo i nisur në fakt nga prokuroria e Vlorës, që e kapi në preshën dorë si hajdut votash. Dhe sinqerisht domethënë unë nuk e kuptoj dot se si media shqiptare e quan Fredi Belerin kandidat fitues, ndërkohë që u kap në preshën dorë duke bler vota. Më fal. Përderisa fitoi. Po pra, Brunet fitoi, duke vjedhur vota. Po, komisioni qendror i zgjedhjeve fitues. Më vjen dobët zëri atë. Komisioni qendror i zgjedhjeve e nxori fitues. Dhe media shqiptare kësaj i referohen. Po pra, po, jo mos po them që është faji vetëm i medjave shqiptare, i të tërë ambientit politiko-mediatik në Shqipëri, që nxjerr fitues një kandidat që është kapur me preshën dorë duke vjedhur vota, dhe është dënuar në të gjitha shkallët e gjyqësorit për votat vjedhura. Dhe Fredi Begjeri, ky kandidat i shovinizmit grek, duhet thënë, nuk është një përfaqësues si minoritetit të nderuar grek në Shqipëri, shpallet fitues me votat vjedhura. Nuk mund të quhet fitues. Ai avantazhin e kishte një grusht vota, ndërkohë që është kapur duke vjedhur vota. Në këtë herë situata mua më duket goxha më relaksuar, sepse skema e parë dështoi dhe fakti që skema e parë dështoi do të thotë që ti nuk mund të vish më në Himar sot dhe të blesh votat e Himariotëve. Do të thënë kjo pjesë e elementit të suksesit të Fredi Belerit hiqet nga ekuacioni dhe ne do të kemi me siguri, do të thënë, mund të themi me siguri absolute zotin Vangjel Tavo si kandidat fitues të Bashkisë Himarës. Përse? Sepse është një kandidat më i mirë se Petro Gjikuria? Përse? Përse është fitues, ka një fitore të sigurt Vangjel Tavo? Unë do të thoja për shumë arsye. E para sepse është kandidat më i mirë. Dhe me thënë është një politikan race. Është një politikan i cili në jugun e Shqipërisë në përgjithësi ka përballuar me sukses disa betejë elektorale. Sepse nga ana tjetër të zgjedhje marrin konotacion nacionalist, ndërkohë që është edhe pak qesharake, Himara dhe fshatrat e saj kanë vetëm rreth 15% të popullsisë që deklarohen grek. Do të thënë që nuk janë as grek në fakt, por nuk po e hyjmë këtë debat, janë greqisht folës që pretendojnë të jenë grek, të jetë fundit e drejta e tyre. Dhe në futjen në këtë sens absurd duhet thënë, dhe me thënë, grekët humbin, sepse shumica dërmuese e popullsisë atje është shqiptare. Pastaj edhe sepse Partia Socialiste është e fortë, pastaj edhe sepse e djathta shqiptare, dhe me thënë, të atë përfaqësues të opozitës që e përkrajnë sot, që përkrajnë deri dje, Fredi Belerin janë diskredituar, e tjere dje ka shumë arsye, dhe me thënë, unë pensoj që do të kishte realisht garë në Himar. Albi, nëse për Alfred Belerin dhe një tjetër portret pak më herët, këtë herë
kandidati socialist Vangel Tavo ka përballë Petro Gjikurian. Një figurë pastër, një figurë që vjen pikërisht nga ajo zonë, ndryshe nga Vangel Tavo që është nga Gjirokastra. A jep kjo më shumë shanse ose a ka më shumë shanse, jep më shumë pluse kjo kandidati të PBDN-s i koalicionit bashkëfitojmë? Nuk besoj Bruna sepse zoti Tavo është një shtetar, një politikan lokal i cili në gjykimin tim e njeh më mirë atë zonë se kandidati tjetër i cili jeton në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Është njësoj sikur të thuash tani Hajdet i Albi dhe kandido për Bashkinë e Tiranës. Unë nuk i di realisht problemet me cilat përballen qytetarët e Tiranës. Unë nuk e njoh realisht realitetin e Tiranës, megjithëse edhe unë si kandidati po dhe zoti Tavo prej sa muajsh mund ta njoh shumë mirë zonën, që kur është bërë prefekt i Vlorës apo jo? Po që kur është bërë prefekt i Vlorës ka më shumë informacion, po unë besoj që zoti Tavo e njeh jugun e Shqipërisë në përgjithësi, do me thënë shumë të ebër se dikush jeton shumë larg Shqipërisë. Me gjithë sa i vjen vit për vit si shtot, edhe unë vinë Tiranë vit për vit, por nuk pretendoj të njoh të gjitha problemet me cilat përballen qytetarët e Tiranës. Unë besoj Bruna se këtu nuk do të kemi të bëjmë me garë, nuk ka garë. Dhe fitoria e zotit Tavo mua më duket shumë shumë e sigurt. Domethënë është zoti Gjikuria, unë besoj që po merr pjesë në garë, domethënë me atë parullën e famshme se rëndësishme është pjesëmarrja. Nuk besoj se ka shanse të fitojë. Do të ishte pastaj nëse është ky rezultat, një humbje për PBDN, një humbje për koalicionin Bashkëfitojmë për Sali Berishën, si duhet lexuar kjo? Kjo duhet lexuar si një refuzim i politikave shoviniste greke dhe këtyre zgjedhjeve për jetën e konfederacionit nacionalist. Dhe natyrisht si refuzim i politikës së zotit Berisha, zotit Meta Krerëve të kësaj pjese të opozitës, të cilët në gjykimin tim Bruna për krajen për kandidatin Fredi Beleri do të vaguajnë në zgjedhjet e ardhshme parlamentare, sepse e djathta si koncept është e lidhur ngushtë me patriotizmin dhe të djathët shqiptar, patriotët shqiptar që tradicionalisht votojnë opozitën, nuk mund të pranojnë një leadership opozitar i cili vendos një anti-shqiptar, haptazi anti-shqiptar si kandidat për Bashkinë e Marrës të përkrahur nga opozita. Do të thonë, ky do të jetë një nga faktorët e shpërbërjes së këtij poli opozitar. Unë besoj se do ta paguajë shtrenjtë. E qartë, flasim pak tani për zhvillimet politike të kësaj jave, sigurisht që ato kulmojnë me propozimet e kryeministrit Edi Rama për disa ndryshime në qeveri, të cilat janë votuar në parlament dhe më pas ministrat e rinj janë betuar përpara presidentit. Në fakt nuk shkoi kaq thjesht e gjithë kjo procedurë, sepse seanca e fundit ka qenë mjaft e tensionuar dhe ka patur shumë diskutime, reagime, polemika për propozimet, për shkarkimet, por dhe e për emërimet e reja. Ty se të erdhen, Albi, këto propozime? Atëherë, se këtu ke pyetja jote ka disa aspekte, do të thonë do duhet të merrni një nga një. E para, përsa i përket tensionit në seancën e fundit kuvendit, unë buzëqesha kur ti e përmendë, do të thonë, sepse një eksponent i rëndësishëm opozitar si Endri Shadani pati bërë një parashikim shumë interesant. Ka i tha se mbas kësaj dashurie hapur të Edi Ramës me Sali Berishën, që ai i quajti, por edhe unë i quaj tashmë si një pothuaj bashkëqeverisje, në mos formale të paktën reale. Në këtë seancë, do të thonë, zoti Shabani thotë se tani këto dy forca politike le të themi do të sajojnë një teatr dhe një sherr në kuvendin e Shqipërisë për treguar se realisht këtu ka qeveri, ka dhe opozitë. Do të thonë se Shqipëria është një vend që ka inskenuar ai pa në parlament, po më thua. Ajo ishte inskenuar Bruna sepse kanë dalë foto të deputetëve të kuvendit të Shqipërisë në daljet e parlamentit. Të njëjtë deputet që le të themi në thonjza gacafyt është me njëri tjetrin brenda sallës, jashtë sallës ishin krah për krah buzëqeshur me njëri tjetrin, domethënë si aktorët mbas një spektakli. Cilët janë në foto? Se ne nuk kemi parë. Nëse i ke parë Albi mund të na thuash.
kanë dalë nëpër të gjitha mediat, bëhet fjalë për zonjën Pamela Vokshi, për zotin e Oert Bylyk Bashi, me zotin Gjiknuri, kanë dalë disa foto, domethënë që tregojnë një relax në mes eksponentëve. Po në fundit janë koleg. Janë pjesë e Parlamentit të Shqipërisë. Atëherë Bruna ne po flasim për politikë, më rëndësishme në politikë është se çfarë bëson. Do të mendosh që aty ishte një skenim, thjesht sepse pati, sepse u fotografuan që ti jeni bashkë. Bruna, edhe un kam koleg, edhe ti ke koleg. Dhe na ndodh që debatojmë ndonjëherë edhe të zihemi me kolegët tanë. Po është pak e panatyrshme që pas jemi zënë tani 2 minuta më pas dalim krah për krah duke qeshur. Okej, okay, tek e fundit jemi në politikë dhe më rëndësishme në politikë është se çfarë beson. Unë besoj se kemi të bëjmë një teatr të shëmtuar në këtë seancë parlamentare, që shqiptarëve ju shitet një shell si një opozicion i fortë nga Partia Demokratike së Liberishës. Dhe nga ana tjetër kemi të bëjmë një politikë të relaksuar në kuvendin e Shqipërisë. Dhe në vendimarrje mes tyre dy poleve që realisht në fakt për të qenë më të sakt politikisht duhet i quajmë dy forca të ndryshme politike, por një pol politik i vetëm. Ta janë pothuajse bashkëqeverisja. Dhe kam një agendë, domethënë nuk e di nëse na konvenon me temën e misionit, unë mund ta vazhdoj analizën për të thuaj. Një aspekt tjetër i pyetjes tënde është presidenti i Republikës. Nuk është përmendur shëndrimi i presidentit të Republikës, po unë besoj se me lëvizjet e fundit, domethënë me shëndrimet e tij të fundit, me gatishmërinë e tij dhe ditë pushimi, për dekretuar vendimet e kuvendit të Shqipërisë, presidenti i Republikës fakton teorinë se Shqipëria nuk ka më president. Që për ndryshimeve të vitit 2008, Shqipëria ka kryenoter të Republikës. Dhe presidenti bëri pikërisht rolin e kryenoterit. Sepse në mos për ndryshimet në qeveri, së paku për akordin e shëmtuar për të rinovuar marrëveshjen e vitit 2008 që emëron deputetët, e cila shkon kundër opinionit publik shqiptar dhe kundër asaj që do populli shqiptar, e cila sipas sondazheve na thot se populli shqiptar mbi 80% do listat hapura, ndërkohë që një akord i shëmtuar politik i mbylli listat edhe më keq se ç'ishin të mbyllura nga marrëveshja famkeqe e vitit 2008. Dhe unë do të prisja nga presidenti i Republikës që ta kthente edhe një herë të ligj në parlament, për t'i bërë palët ndoshta të reflektojë ose për treguar, domethënë, dëshirën e tij se tek e fundit është aty për të ruajtur unitetin kombëtar, për të përfaqësuar shumicën e shqiptarëve. Po bën fjalë për një draft, për një draft që erdhi në ujdi nga Partia Socialiste dhe Partia Demokratike, ishte konsensual. Demokratikisht, Bruna. Nuk ishte thjesht me votat e partisë në pushtet. Po, ishte një draft konsensual, dhe më thënë ligje konsensuale, si pasoj një marrëveshje të pistë politike, mirë për presidenti Republikës nuk është i detyruar të bëhet pjesë e kësaj maskarade. Dhe pushtetuta i jep kompetenca në mos për të anulluar ligjin se për këto nuk ka fuqi, po të paktën për të bërë një gest publik, ta kthente edhe një herë atë ligj të shkëmtuar në kuvendin e Shqipërisë. Dhe ata natyrisht, domethënë, e kishin akordin do ta miratonin prap, ama presidenti i Republikës, kështu tregoi mbi palët, jo thjesht një kryenoteri i Republikës në rastin më të mirë dhe në rastin më të keq, një sekretari i Partisë Socialiste dhe Edi Ramës. E qartë. Dhe pak tani dua një opinion të ndin Albi përsa i përket ndryshimeve qeveritare me propozim të kryeministrit Edi Rama. Ishin të papritura? Vendimet Edi Ramës janë gjithmonë të papritura. Kjo është normale dhe natyrshme deri diku, ëh. Do të thonë është një tagër i kryeministrit, i ndroi sa erdhoi ministrat e tij. Megjithatë, ajo çfarë vjet re me këtë lëvizje të fundit, vjet re se qeveria Rama i ngjan gjithnjë e më shumë një qeveri teknike, kjo ka filluar kohë më parë për të drejtën, por me lëvizjen e fundit largohen nga kabineti qeveritar dhe dy ministrat e fundit politik. Unë nuk di më të ketë një ministër tjetër politik aktualisht në qeverinë shqiptare. Do me thënë, qeveria shqiptare, një gjanë qeverisë një vëndi në krizë,
Në sepse qeveri teknike aplikohen në kohë krizash, në kohë vështërsish zakonisht. Mirë po e mund të quajmë e këto një qeveri teknike, Bruna. Unë do të thoja jo, sepse si pas traditës shqiptare tashmë, kryeministri akumulon gjitha pushtetet dhe ai është vendimarrësi real, ha? Po. I këshillit ministrave, i atyre vendimeve që duhet merreshim ndoshta edhe veç e veç nga ministrat. Do të thonë ne kemi një qeveri sui generis e cila nuk është politike sepse ka ministra teknik, nuk është teknike sepse ka një ministër politik, një kryeministër politik. Dhe po të zgjerojmë analizën, Edi Rama dikur deklaronte që në fakt unë nuk jam politikan, është një deklaratë unë besoj që çdo politikan ka moment dhe sinqeriteti, është një deklaratë cilën unë besoj, dhe më thonë ne kemi një qeveri të dirigjuar nga një njëri vetëm, një pothuaj mbreti pa shpallur, do thoja unë, i cili vendos për shiun dhe për diellin Shqipëri. Edhe për sa kohë pasaj, kjo mbetet për dupar. Përse u largua nga Ministria e Brendshme Tauland Balla? Ke një përgjigje? Për rastin specifik, kam aludime natyrisht se s'kund kem fakta. Atëherë, zoti Balla, për mendimin dhe gjykimin tim, largohet dhe këtu ka dy mundësi kryesore. Mundësia e parë është që kokën e ministrit brendshëm ta kenë kërkuar partnerët amerikan. Sepse në rast se zoti Balla nuk është përgjegjës për skandalin, domethënë përgjegjës direkt për skandalin në sistemin TIMSS, i cili përveç se i humbën seriozitetin shtetit shqiptar, vën në rrezik dhe partnerët ndërkombëtar, sepse ne imagjinojmë për shembull që në këtë periudhë kohë në Shqipëri mund të kenë hyrë edhe agjent amerikan, ëh. Dhe raportimet thonë që të dhënat e sistemit TIMSS shqiptar mund të blihen në internet, janë me hedhur shitjen internet. Dhe në qovë se zoti Balla nuk ka për shëmbull përgjegjësi direkte për emërimin ati drejtori skandalos, zoti Balla ka përgjegjësi direkte për mos reagim, për mbajtjen ati në pun, dhe për... Në më thëmë nuk ka bërë asgjë për të zbardhur ngjarjen. Ky është njëri aludim. Aludimi tjetër është se zoti Balla po bëj një vit në postin e ministrit brendshëm, i cili duhet thënë është posti më i rëndësishëm i qeverisë shqiptare, dhe Edi Rama nuk do që ministrat e këtij të faktorizohen ai shumë, sidomos tani që jemi pothuaj në vit elektoral. Është faktorizuar Balla në kaq kohë sa është në këtë post, sa ishte në këtë post? Këtë nuk mund të them, këtë nuk mund të dim, koha do të në tregoj, por posti ministrit brendshëm është një post që ka shumë pushtet dhe me gjitha shumë informacion. Dhe në këto kohë të spaku, do me thëmë, si do mësë informacioni është një armë shumë e fuqishme politike. Pa tjetër, kjo nuk bjetë ndryshim. Pastaj unë besoj, Bruna, që Edi Rama tashmë po kërkon kamikazë për postet e qeveristi dhe për postet e drejtorve të fuqishëm në Shqipëri, sepse në gjykimin tim, zoti Edi Rama ka një divorc të pamundur me korrupsionin. Korrupsioni i cili ka kapur pothuaj gjithë shoqërinë shqiptare dhe tregun shqiptar, është gabim të mendohet se është një aferë për të rregulluar ca punë personale, dhe të themi për të mbushur xhepat. Nuk është kaq e thjeshtë. Korrupsioni në Shqipëri, funksionimin e korrupsionit në Shqipëri për shkrimin më të mirë në fakt e ka bërë vetë Edi Rama. Dhe ka bërë kur vetë ishte opozitar dhe akuzonte pushtetarët e kohës. Thoshte ata vjedhin Shqipërinë për të bler vota dhe blen vota për të vjedhur Shqipërinë. Domethënë Edi Rama nuk mund të heqë dorë nga korrupsioni, sepse kjo do të thoshte heqë dorë nga pushteti, se pastaj nuk do të kishte më para për të paguar patronazhistë, aktivistë për të bler vota, për të bler mediat etj. Etj. Domethënë është një rrjedh vicioz nga i cili kryeministri nuk mund dali, e sikur doi nuk del dot. Po të kemi parasysh pastaj që është dhe një ministër, një kryeministër, ministrat e cilit janë burgosur, tjerë ministra janë hetim, dhe në qovë se hetimet dhe strukturës pasashme antikorrupsion do të shkojnë deri në fund, marrin kokën e kryeministrit. Por fakti që është në pushtet, e mbron, sepse është dhe një praktikë perëndimore, duhet të thonë, nuk goditen kryeministrat për sa kohë janë pushtet, sepse prevalon vota popullore. Dhe për shembull në Francë ne kemi 4 kryeministrat e fundit që kanë kaluar përmes procesit penal,
Konsua Fion u dënua, të tjerët kanë dalë pafajshëm, në më në asë një rast, drejtësia nuk i ka aguzhuar, nuk i ka nisur procesin përsa ko janë dhe tyrë. Pra, pushteti për Edi Ramën do të thotë dhe liri, është bazë me lirin, sepse në bindjen time, Edi Rama mund të jetoj si njëri i lirë vetëm përsa ko është kryeministri i Shqipërisë, jo më shumë se kaqë. Nga shkëlqimi dhe rënja i Tauland Ballës tek shkëlqimi në rritje e Elisës Spiropalit, nga ministre e shtetit për marrëdhënie me parlamentin në postin e kryeparlamentares. Një parlament më i mirë me Elisën Spiropalin? Është një parlament më politik, zonja Spiropali është një figurë politike. Dhe Edi Rama me sa duket ka ndërmend të vazhdojë teatri në bashkëpunim me opozitën, të një parlamenti që ka tensione, në cilin zhvillohen betejë donkishoteske, por që në fakt është i gjithë një teatër i shëmtuar. Kjo bëhet për të marrë vëmendjen e opinionit publik, për të mos lënë që vëmendja e opinionit publik të shkojë në aferat që janë spak, në aferat e ndryshme korruptive të qeverisë Rama. Unë besoj se në qeverinë shqiptare, në luftën mes klaneve, që duket se tashmë ka plasur, është klani zonjës Balluku ai që po ngrihet. Jo roli zonjës Spiropali, e cila do më thënë kishtë një ministri pa portofol, bashdon të jetë një post pa portofol, Edi Rama nuk i jep një ministri reale, ndoshta nga që kjo të regoj që ka pak dorë kur ishte në krye dogana dhe dikur, detyrë nga cila u largua në mënyrë të dyshim, të nuk u sjarua kur, u tha për shtatë zanin, dhe thënë, për që është pak e besueshme. Teatri pra do të vazhdojnë në kuvendin e Shqipërisë, ndërkohë që kemi të bëjmë me rënjën e klanit Veliaj dhe në ngritjen e klanit Balluku në qeverinë shqiptare. Edi Rama ku është në mes dy klaneve? Edi Rama Bruna është në klanin fitues, tek fundit ai përcakton humsit, ai përcakton fituesit. Unë kam lexuar një roman meksikan dikur, Kia Caudillos, Caudillo ishte lideri suprem, si Edi Rama në Shqipëri sot, ministrat e cilit deri vrisin njëri tjetrin, Bruna. Po tek e fundit ishte një lojë që ai e dirigjonte si një teatr kukullash, e kupton? Kjo po ndodhe edhe në qeverinë shqiptare, bie një klan që nuk i intereson në kryeministri, do të lëshojë, sepse ky klan për shembull është diskredituar në spak dhe rrezikon, dhe ngrihet një klan tjetër, që është më adapt për momentin. Dhe kemi edhe element që kanë dalë në publik të luftës me klaneve në Partinë Socialiste, për shembull përveç se këtë e tharë Ben Ahmete, në intervjist fundit për një televizion tjetër, ne kemi zonjën Balluku e cila duke dalë nga struktura e bësashme antikorupcion, dhe puna e parë që bënë, godet klanin Veliaj. Ma dhe këtu ka dhe element urrejtje, sepse logikisht nuk sulmojmë dikë kur a i është i shtrirë në tokë. Duhet kesh shumë urrejtje për atë njëri që ta sulmosh kur është i shtrirë për tokë dhe kur ati për i rjetë gjakë. Në thonjë zë, politikisht për flasim. Qëfar bënë zonja Balluku? Zonja Balluku se vëdej nga struktura e posaqme antikorupcion, me një busqeshje në fëtyrë, me një busqeshje vetë me sije, thotë se unë erda këtu për folur për inceneratorin e Tiranës. Kur dihet që për inceneratorin e Tiranës si akuzuar e kryesor është Zoti Veliaj. Do thënë ka dhe element të kësaj lufte mes klaneve që kanë dalë si përfaqe. Por klani Veliaj duket i dorëzuar, duket i marrë fund. Kështë sesion parlamentar dhe kështë sesion... Po, e përfunduat? Apo ja? Jo, klani Balluku do të shtyë dhe se ka. Okej, ky sesion parlamentar dhe ky sesion politik konsiderohet i mbyllur, tashmë vëmendja do të jetë në shtator. Si e parashikon, nëse mund të bësh një lexim të parë? Në shtator ne kemi element të mozaikut që na mungojnë, Bruna. Ne për shembull nuk dimë ç'do të bëjë prokuroria e posaçme deri në shtator. Sepse gazetarët e Kronikës kanë raportuar se mbi 70% e tyre do të jenë detyrë. Dhe kur ata janë detyrë, do të thotë që vera do të jetë shumë nxehtë. Do të thonë varet se sa do të punojnë ata dhe se sa do të godasin ata. Por unë besoj, Bruna, që ngjarjet e mëdha në politikën shqiptare nuk do ndodhin këtë vjesht. Ngjarjet e mëdha në politikën shqiptare do të ndodhin në pranverën e vitit të ardhshëm. Para zgjedhjeve. Nuk ka lidhje me zgjedhjet, sa ka lidhje me zgjedhjet të Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të zgjedhjet presidenciale amerikane.
sepse unë besoj dhe këtë analizë e kam bërë tashmë në misionin tëmë, unë besoj se Edi Rama është një përplasje me Amerikanët, dhe për këtë ka disa elementë. Si për shembull përpjekja për të kapur kreun e SPAK, përplasja me ambasadorin Kim, korruptimi një agentit FBI, etjerë, etjerë. Por unë besoj se Amerikanët janë tashmë para një zgjedhje. Atëherë do të përplasen hapur me kryeministrin Rama, i cili ka krijuar dhe një komision parlamentar që kërcënon punën e SPAK. Apo do ta lejojnë kryeministrin, do të qëndrojnë qetësisht sa kohë që të veprojnë në momente më të mira, më oportune. Dhe unë besoj se Amerikanët, Amerika si një demokraci e madhe që është, vendimet e mëdha, kjo është një vendim i madh dhe një vendim i rëndësishëm, vendimet e mëdha nuk mund t'i marrë një administratë në ikje. Unë besoj se Amerikanët do të presin zgjedhjet presidenciale, administratën e re, dhe unë besoj që në pranverën e vitit të ardhshëm, do të ketë jo lëvizje, po të rmet dhe tsunamin politikën shqiptare, në të dy krahët e korruptuar të politikës shqiptare, që kontrollojnë një shumicë kushtetuese, duhet të thënë, në parlamentin e Shqipërisë, dhe kështu kërcënojnë strukturën e posaçme antikorrupsion, investimin më të madh amerikan në Shqipëri. Albi, falenderoj shumë për analizën që zhvilluam së bashku në këtë bisedë në A2 CNN. Faleminderit të vërtetë, Bruna. Pas pak në ditar, prokuria e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar përfundon hetimet paraprake për një prej procedimeve të inceneratorit të Tiranës, duke dërguar për gjykim 12 pandehur për shpërdorim detyre.
Shkele ligji, tarifa fiktive dhe dëm në buxhetin e shtetit. SPAK dërgoi për gjykim inceneratorin e Tiranës duke sqaruar se hetimet për pjesë të tjera të kësaj kontrate koncesionare ende vijojnë. Hetimi evidenton rolin udhëheqës të Klodian Zotos në fazën para dhe gjatë lidhjes së kontratës, si dhe vënje në dispozicion të Ministrisë së Mjedisit dhe koncesionit të dhënës së dhe komisionit të dhënës së koncesionit deri në miratimin e tij nga Këshilli i Ministrave. Prokuroria e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar përfundon hetimet paraprake për një prej procedimeve të inceneratorit të Tiranës, duke dërguar për gjykim 12 të pandehur për shpërdorim detyre. Lista kryesohet nga ish-ministri i Mjedisit Lefter Koka për të vijuar me zyrtar të lartë të kësaj ministrie, antar të komisionit të dhënjes së koncesionit që përfshin dhe zyrtar të lartë të Bashkisë së Tiranës, si dhe dy punonjës të Qendrës Kombëtare të Biznesit. SPAK ka gjetur shkelje ligji dhe vendime qeverie para dhe gjatë dhënjes së koncesionit për Integrated Energy BV-SPV me vlerë investimi mbi 128 milion e 248 mijë euro. Komisioni, ministri Koka dhe dy zyrtarë të lartë të Ministrisë së Mjedisit, drejtoresha juridike Alba Thoma dhe përgjegjësi i sektorit të prokurimeve Bledar Karoli kanë propozuar dhënien e bonusit prej 8% të pikëve totale të garës së shoqërisë propozuese. Integrated Energy BV, në përbërje të së cilës është aksionere dhe shoqëria e Klodian Zotos, Integrated Technology Services ka qenë në dieni të rrethanave konkurruese para se të shpallej procedura. Po njëjti grup të pandehurish kanë shkelur ligjin pasi sipas SPAK, dokumente standarde të koncesionit nuk rezultojnë të jenë hartuar dhe miratuar nga antarët e komisionit kur ato janë ngarkuar në sistemin e prokurimit elektronik. Dokumentat sipas SPAK janë hartuar nga punonjësit e Klodian Zotos dhe u janë dërguar dy zyrtarëve të Ministrisë së Mjedisit, ura lidhse me shoqërinë e Zotos. Ministri Lefter Koka ka miratuar vazhdimin e procedurës për dhënien e koncesionit pa dokumentacion shoqërues të dokumentave standarde nga ana e komisionit. Ligji për koncesionet të shkelur nga komisioni edhe për studimin e fizibilitetit, duke i marrë pas një verifikim kostot e dërguara nga shoqëria propozuese, ku rezulton e rritur fiktivisht tarifa e depozitimit të mbetjeve nga njësitë e qeverisë vendore, 29 euro për tonë. Sipas SPAK, nëse komisioni dhënjes së koncesionit do të kishte për llogaritur të ardhurat që shoqëria koncesionare do të përfitonte nga palet e treta për depozitimin e mbetjeve inerte, pjesa që do të mbulonte buxheti i shtetit do të ishte më i ulët, duke mos pasur dëm ekonomik. Lidhur me rolin e punonjësve të Qendrës Kombëtare të Biznesit të regjistrit të pronarëve përfitues, SPAK thotë se Jetmir Lapaj dhe Silena Tola kanë shkelur ligjën në lidhje me regjistrimin e pronarëve përfitues fundor të shoqërisë Integrated Energy BV-SPV. Rezulton se nuk është dorëzuar dhe administruar dokumentacioni shoqërues justifikues për të provuar ndryshimin e aksionerëve përkatës për periudhën kohore në fjalë. SPAK e mbyll njoftimin duke thënë se hetimet për inceneratorin e Tiranës vijojnë deri në daljen e përgjegjësisë së çdo personi dhe institucioni që ka pasur rol në përfitimin dhe zbatimin e kontratës për inceneratorin e Tiranës i sekuestruar afro një vit më parë. Demokratët akuzojnë kryeministri Rama se nga viti 2016 ka krijuar një kuadër të posaçëm ligjor për të përfituar nga trashëgimia e 22.4 hektar tokë në vunot të Himarës, që nëse investohet, ka për vlerën e mbi 100 milion eurove. Kreu i qeverisë u përgjigj online duke njoftuar padi, teksa nënvizoi se të gjithë trashëgimtarët e strugjyshit të tij nuk i kanë marrë ende certifikatat e pronave në vunot. Simi i tokave. Partia Demokratike ju rikthye çështjes së tokave të familjes së Edi Ramës në vunot të Himarës, duke treguar të gjitha procedurat e ndjekura nga të afërmit e kryeministrit. Ivi Kasu, sekretar për çështjet ligjore në PD, pohoi se Edi Rama dhe trashëgimtarë të tjerë të fisit Koleka kanë aplikuar të regjistrojnë në Agjencinë e Trajtimit të Pronave një tokë prej 22.4 hektarësh me vlerë të painvestuar në 30 milionë euro, por kërkesa është refuzuar për mungesë dokumentacioni. Trashëgimtarët e familjes Koleka i drejtojnë gjykatës apelit Vlorë, gjykatë kjo e cila me vendimin numër 49 datë 19/3/2019 ka vendosur që të ndryshoj vendimin numër 504 datë 30/3/2017 të Agjencisë Trajtimit Pronës, pra duke i njohur kërkuesve pronën për 22.4 hektar dhe duke bërë pozicionimin e kësaj prone. Afërmend që vendimi i gjykatës nuk mund të ishte i ndryshëm nga ajo që ka pretendonin trashëgimtarët e fisit Koleka, pavarësisht se gjithë dokumentacioni dhe dosje e tyre ligjore
bazohej mbi një vërtetim fakti, pra jo mbi dokumenta shpronësimi, se dhe nga dokumentet tjera indiciare, dokumentet tjera ndimse, të mara në bashkëveprim me institucionet tjera shtetërore të cilat ose ishin drejt për së drejtin varsin e kryeministrit, ose kishin të bënin me pushtetin lokali cili edhe në këtë rast dominohej nga Partia Socialiste. Si pas kasos, pretendimi i të afrëmve të kryeministrit Rama për përfitimin e pronës, unë bështet nga një kuadër ligjor i krijuar posaçërisht. Është qartë që nga vitit 2016 deri në vitin 2020, ashtu siç edhe ne i kemi renditur, është kryeministri Rama, qeveria e drejtuar prej tij, e cili ndërton një kuadër ligjor nëpërmjet dy ligjeve dhe 7 vendimeve të Këshillit të Ministrave dhe ndërton një infrastrukturë të tërë ligjore nëpërmjet fuqisë rregullatore që qeveria e drejtuar prej zotit Rama ka, e cila i vjen shumë për shtat interesave të familjes Koleka për përfitimin e kësaj prone. Ka së pranoj se nuk ka informacion mbi statusin e regjistrimit përfundimtar të pronës në fjalë pranë kadastrës, por në ndihmë i erdhi vetë Edi Rama, që përmes një postimi online, deklaroj se nuk kam arrende tapit. Sot e gjithë ditën dyzina trashëgimtarëve të pronarëve të sërgjyshit tonë në vunot të Imarës, njësoj si plot trashëgimtarë të tjerë të kësaj zone, nuk i kam arrende certifikatat e pronësisë. Sepse unë ndryshe nga kundërshtarët e mi pa dinë e pa iman, nuk jam i asaj kategorie përfaqësuesish të popullit, që tjetër thon për njerëzit, e tjetër bëjnë për vete. Kryeministri flet për një përpjekje për ta goditur, nxitur jo vetëm në Tiranë, por edhe në Athinë, ndaj të cilës thotë se do të përgjigjet me padi. Të gjitha faktet që ekspozojnë këtë përpjekje, si një lëtyrë të nxjerrë nga kanalet e urave të zeza mediatike në Tiranë e në Athinë, e tashmë të propaganduar nga skleverit e balkonit non grata, do të jenë pjesë e padisë së radhës në gjyq për këtë të paudhë që në fakt po i paguajnë me një vet diskreditim, me vet urpërim shëmbullor në sytë e shqiptarëve paudhësitë e panumërta që i kanë bërë këtij vendi dhe këtij populli, kur kishin edhe gurin edhe arën në duart e tyre të mbrapshta e të pista. Demokratët nuk e fshehin paralelen me çështjen e kompleksit Partizani, për të cilën mbahen arrest shtëpie se Liberisha dhe dhëndri i tij e marr bërë Maltezi. Ndaj, pohojnë se SPAK do duhet të ruan të njëjtin standard dhe të vijë në revizje për atë që quajnë afera e tokave të vunojit. Tre ditë nga hapja e garës ndërkombëtare për ndërtimin e portit të ri tregtar të Durrësit në fletorën zyrtare është publikuar vendimi mbi procedurën e shpronësimeve. Pasuritë e tyre që preken nga projekti do të kompensohen me tokë shtetërore ose para në dorë. Pronë private me tokë shtetërore ose para në dorë, do të jetë kjo formula me anë të së cilës do të shpronësohen ata që preken nga ndërtimi i portit të ri tregtar të integruar në Porto Romano. Tre ditë nga hapja e garës ndërkombëtare për ndërtimin e portit të ri në fletoren zyrtare është publikuar edhe vendimi i Agjencisë Shtetërore të Shpronësimeve. Nëpërmjet shkëmbimit të pasurisë, pronë private që shpronësohet me një pasuri tjetër të paluajtshme në pronësi të shtetit me të njëjtën vlerë me pasurinë që shpronësohet, si dhe nëpërmjet kombinimit të formës së shpërblimit në vlerë financiare me shkëmbimin në natyrë të pasurisë, pronë private që shpronësohet me një pasuri të paluajtshme në pronësi të shtetit. Janë gjithsej 309 pronarë të pasurive të paluajtshme me sipërfaqe gati 1.5 milion metër katror që preken nga projekti. Vlera e shpronësimeve për llogaritet në mbi 821 milion lek. Kjo shumë do të përdoret në rastet kur nuk do të arrihet marrveshja për shkëmbim pronë private me tokë shtetërore. Në rast se ky kusht nuk plotësohet, mungesa e dakordësisë për dhënien e pëlqimit për trajtimin me shpërblimin në natyrën nga ana e subjektit që do të shpronësohet nuk e pengon vijimin e procedurës së shpronësimit, pasi kompensimi i pronarit të pasurisë së paluajtshme pronë private në këtë rast do të bëhet me vlerë financiare. Autoriteti Portual Durrës qeli të martën procedurën që ka në objekt ndërtimin e portit të ri tregtar të integruar të Durrësit në Porto Romano me një fond limit 39.3 miliard lek apo rreth 390 milion euro. Faza e parë e punimeve për portin llogaritet në 1220 ditë apo rreth 3.5 vite. Qeveria ka miratuar koeficientët e rinj të rivlerësimit të pagave për efekt të llogaritjes së pensionit. Ndryshimet prekin kryesisht personat që kanë vite pune para vitit 1994. Të moshuarit që do të dalin në pension pas një korriku të këtij viti do të marrin më tepër para. Të moshuarit që do të dalin në pension pas një korrikut të këtij viti do të marrin më tepër para.
Qeveria ka miratuar koeficientet e rinj të rivlerësimit të pagave për efekt të llogaritjes së pensionit. Nga 10.799 që ishte koeficienti mbi të cilin do të llogaritet paga për ata që kanë vite pune para vitit 1994, bëhet 12.257, nga ndryshimi preke nivellet e pagave të 83 profesioneve. Për të llogaritur një pension bëhet grumbullimi i të gjitha këtyre që thamë, periudha para 94-s me pagë referuese dhe pas 94-s me pagat që ka realizuar dhe ka deklaruar, ka derdhur kontributet çdo qytetar. Kontributi gjithsej i individit bëhet me indeksimin e këtyre koeficienteve. Kështu, një ish ofertë transporti nëse del tani në pension, paga e tij para vitit 1994 e llogaritur me koeficientin e ri do të jetë 30.668 lekë. Nëse ai do të dilte në pension para një korrikut, paga mbi të cilën do të llogaritej pensioni i tij do të ishte 34.913 lekë, 4.755 lekë më pak. Vetëm për efekt koeficientit merr pra atë pension me koeficientin e vjetër që ka efekt me veten e vetë ky, ose afërsisht 13% më shumë do merrte. Kjo është efekti, po kështu llogaritet edhe për personat e tjerë. Ndërkohë, koeficientët mbi të cilët llogaritet paga për efekt pensioni kanë ndryshuar edhe për periudhën pas vitit 1994. Për dy vitet e fundit, 2023 dhe 2024, nuk aplikohet formula e indeksimit, por pagat referohen aq sa janë. Juve zotëri që keni dalë në pension para datës 30 qershor 2024, do t'u lindë drejta që krahas pensionit që merrni, që ju janë llogaritur me koeficientet e vitit, do të merrni rritjet ose indeksimet që do të bëhet me vendim qeverie që është parashikuar nga data 1 tetor, nëse do të bëhet atëherë. Po, a reflektojnë këto ndryshime të të moshuarit që marrin tashmë një pension prej kohësh? Rivlerësimi i pagave mbi bazën e të cilave janë derdhur kontributet, ju jep mundësi të gjithë atyre që dalin rishtazi në pension të përfitojnë më tepër. Kjo pasi krahas portofolit kontributiv, peshka edhe paga mbi bazën e së cilës janë derdhur kontributet. Sa më e lartë jetë baza e vlerësueshme për efekt llogaritjes së pensionit, aq më i lartë do të jetë edhe përfitimi mujor. Dhe këtu kemi ardhur në fund të ditarit të pasdites, unë falenderoj që qëndruat me ne, për të tjera zhvillime mund të na ndiqni në faqen tonë të internetit abysnn.com, në orën 20 është ditari Kosova, bashkë na miktu, mirupafshim.